Hell's Kitchen Albania 3, nisi pa zakont. Maskat e pelerinat shtuan misterin se çfarë fshihen në to. 18 konkurrent garuan për fitoren e madhe. Katerina ishte gruaja e parë shtatzën që mori pjesë në Hell's Kitchen, e shoqëruar nga bashkëshorti Darimi. Edhe pse në kohë të pazakonta, në një pandemi globale, në këtë sezon nuk munguan dhe konkurrentët që vinin nga jashtë. Mekli, Joana, Leo dhe Martini. Britmat e Shef Renatos, kritikat dhe thyrjet e pjatave ishin të pranishme në çdo episod. Por nuk munguan as surprizat dhe emocionet e forta. Ngjarje të jashtëzakonshme tronditën konkurrentët her pas here. Në këtë sezon, konkurrenti Eusebio ushtroi dhunë ndaj Shef Renatos, një veprimi pa kontrolluar që i kushtoi atij përjashtimin nga gara. Por episod pas episodi, ata përballuan çdo sfidë, tension dhe emocion, duke garuar me kohën. Kjo është përballja e fundit. Cili prej tyre do të shkojë në finale? Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Gëzuar vitin e ri. Gëzuar vitin e ri dhe të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen. Gëzuar. Shëndet mbarësi kudo që janë ata në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, Kosovë dhe në gjitha vendet ku ka shqiptarë, sepse shqiptarët janë kudo në gjithë botën. Gëzuar. Jeni të emocionuar sot? Jam me të vërtet shumë emocionuar. E ndjej zemrën time që po del vendi tashmë, pasi kjo është sfida e fundit, sfida vendimtare. Ti e bën mirë baklavën? Po, dhe i bëj... Petit besoj se rapet, apo jo? Po, dhe i bëj peta-peta, jo se i bëj kështu për... A, i bëj ndryshe ti? Po, i bëj ndryshe për efekt kohë se pishet shpejt, por edhe fëmijët nuk e hanë do të racionin e mamë dhe marë për nga po. Sa peta përdor disej? Një pet me një mbushje. Gjisej një pet, një mbushje, e mblet, rëllon, dhe shtroj, e pas ta e pres. Po, është një emocion shumë i madh, nuk e di nëse do më pushtoj, për mirë apo për keq. Shpresoj që jemi në finalen e madhe, sepse e ndjej që kam akoma forcë për të luftuar deri aty. Sot është një ditë shumë e veçantë dhe një natë gjithashtu shumë e veçantë, pasi ju jeni katër. Nga sfida e parë, do të kemi një prezantim ndryshe. Sfida e fundit për konkurentët që i mban një hap para finales është pikërisht realizimi një pjate si në këngë. Pas asaj këngë, do të krijoni pjatën tuaj. Seriozisht? Oh, interesante. Interesante. Kjo që po ndodh sot këtu është gjëja më e bukur që mund të kishte ndodhur në jetë. Ne do përdorim një këngë për ta bërë atë pjatë. Pra muza jonë për pjatën do jetë muzika. Recita juaj duhet këndoj patjetër. Të dëgjosh këngë të gatuash. Interesante, kam bërë veç në shpik të pjesë që duke dëgjuar këngë të gatuaja, por është frymëzim i bukur. Do ja dal. Kjo është sfida juaj e fundit. Sepse pas kësaj sfide, unë do të vendos se kush do të shkojë në finalen e madhe. Emocionet janë shumë të mëdha, sepse tani po përballemi me më të mirët dhe normal që duhet të jap maksimumin. Se kush do të përballet me njëri tjetrin? Dhe kush do të jetë ata të dy që do të përballen në darkën e fundit me njëri tjetrin? Për të krijuar menun e veçantë që ju keni vendosur, se mua do të pëlqejnë këto pjata, dhe juve këto pjatat i keni krijuar shumë herë, i keni testuar shumë herë, i keni provuar shumë herë, dhe jeni të sigurt që këto pjata nuk ka shans mos të dalin mirë. Jam shumë e bindur dhe shumë e sigurt që do ja dal edhe me këtë. Oh,
Irma Lipohova. Irma Lipohova. Ai ke kosit të? Ai ke qumështit. Ai ke qumështit të? Po. Çfarë pjatë do përgatitësh? Diçka me kërpurdha, me patate në furrë, diçka të tillë. Kur dëgjova këngën e Irmës, ai ka qumështit, më kujtua një pjatë shumë e mirë, sepse ai ka është gjë e më mirë që ka qumështi, që ti e di çka delikate dhe e mirë e shishme në të dyja pjesët. Leja se Valbona Mema. E kam vetë. Valbona Mema. Do marrësti? Po ta marr unë. Rosa. Rosa, she fileto rosa. Valbona Mema si njeri është shumë energjik, ashtu siç kam dhe unë guzhin, kështu që këngët e saj do më frymëzojnë shumë. Shumë bukur. Unë këtë këngë do ta lidh me idenë që në këndvështrimin tim, idenë jetësisë në dashuri, për jetësisë në dashuri, dhe për momentin më vjen fruti pjeshkës, sepse ajo është simboli për jetësisë, dhe do gatuaj diçka me pjeshkë. Të gatuaj një pjatë, të fantazoj për të, në tingujt e një muzike, për mua është shumë frymëzuese. Kush është ai person që nuk e pëlqen muzikën popullore? Kush është ai shqiptar që nuk di këngët e këngëtarëve më të famshëm të muzikës popullore? Ergisa? Nuk ka shumë fjalë se dihet përderisa është këngë për festat e fundvitit, dihet çfarë gatuhet në fundvit. Pshesh. Por konkurrentët sot nuk do të jenë vetëm. Ata ende nuk e dinë se këngëtarët e tyre të preferuar do t'i ndihmojnë. Dhe në fund do të shijojnë pjatat e tyre. Sa bukur. Dhe emocionet shtohen, përgjësia shtohet. Po, një familje artistësh, artistët të ngjallin shpirtin, e përjetojnë çdo ditë këtë në shtëpi. Më emocionon fakti që unë do gatuaj për një artist. Le të ftojmë këngëtaren e parë që juve keni zgjedhur për pjatat tuaja, ikonën e muzikës shqiptare, që po rrit breza dhe breza dhe vetë nuk po plaket, dhe ka një energji të jashtëzakonshme, është gjithmonë e re, është Irma Lipohova! Përshëndetje! Përshëndetje, dashur! Nato! Si të kam? Mirë! Mirë! Faleminderit që je këtu me ne! Kënaqësi! Gëzuar vitin e ri! Gëzuar, dhe gëzuar vitin e ri! Konkurenta kam ka zgjedhur ty, njëri ka ta, dhe në pjatën e tyre është vetëm Irma Lipohova. Irma është një nga këngëtarët e mia të preferuara dhe unë jam rritur me këngët e saj. Irma Lipohova gatuan jashtë masë mirë. Unë do të bëj më të mirën që ta nxjerr atë pjatë sikur pas preferencës tënde. Na ruaj se është vit i ri dhe domethënë edhe do ta jap edhe recetën. E kemi shkelur. Bëj kujdes, ëh, sepse ti shumë mirë të gatuaj, po e theksoj edhe një herë. Jam e lumtur që Irma do të jetë këtu edhe fizikisht, jo vetëm nëpërmjet këngës së saj, ndërkohë që emocionet më shtohen edhe më tepër. Doj që t'ulesh tek tavolina dhe bashkë me ty do të jenë edhe të tjerët. E çfarë të thuash për këtë këngëtar? Ylli Baka! Bilbili ka të sopë! Bravo! O Bilbil! Zuar. Mirë se na erdhe. Mirë se erdhe. Zuar. Kush e ka Ylli Bakën? Una. Çfarë ke krijuar ti? Je kurioz që të dëgjosh se çfarë do të krijoj? Duke qenë se është këngë për festat e fundvitit, kam menduar që ta sillla të përsheshin me pulën në një mënyrë të veçantë. Përshesh. Dhe si fillim viti, ushqimi më të mirë tradicional shqiptar. Po, nuk do më shkënjesh apo? Ah, bravo. Tash do të sill diçka të veçantë. Ah, bravo. Kështu që Ylli Baka, faleminderit shumë që je këtu me ne. Edhe unë faleminderit shumë. Të ftoj që të ulesh edhe ti në tavolinë dhe të presim pjatat. Jam shumë e gëzuar që unë me pjatën time do përfaqësoj një këngë të Ylli Bakës. Shpresoj të dalë sa më mirë ajo pjata dhe ati ti përqej pëste jo. E ku kam kupti versat e Tiranës pata, festat e shqiptarve. Valbona Mema! Bravo! Bravo! Faleminderit! Përshëndetje! Përshëndetje! Faleminderit! Mirë se erdhe! Kisha na bërë në betur me gjitha të tona që na the. Fjallë bukra, fjallë të ndjera. Kush e ka Valbonën? Unë.
Donaldo ka zgjedhur që të gatuajë çfarë? Thonë që e kam me privilegjume sepse është i vetmi mashkull. I vetmi mashkull, po. Më thuaj pak fjalën që ke zgjedhur. Fileto rosa shef. Oh, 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 rritet shumë bukur. Elai, elai, Kristi Rosa. Atëre, si shpërbim do të martojmë falas. E po, doli dhe dasma qyll. Tani duhet të gjejmë dhe nusen, kështu që sulun. Ajo i këndon të gjitha zhanrat, por dallohet shumë vetë popper. Pop, pop, pop. Është Era Rusi! Përshëndetje. Mirë, faleminderit. Faleminderit që jeni këtu me ne. Faleminderit juve. Përshëndetje. Erkiata do të gatuaj. Okay. Ti kur gatuan këndon? Këndon. Kështu që edhe ajo do gatuaj. Tani nuk e di se çfarë mund ta frymëzoj. Ja çikoj. Unë dua të përgatis një ambëlsirë, po ambëlsirë të lehtë, jo të rëndë si baklavaja, si shëndetia, po diçka, domethënë pas feste. Tani kanë mbaruar edhe festat. Sigurisht në kushtet e mia. Diçka të lehtë, po. Është një ambëlsirë që rallë herë kanë parë dhe rallë herë kanë provuar ta bëjnë këtë teknikë. Unë po marr guximin që ta realizoj në Hell's Kitchen. Nuk e di, unë sot pjata nuk do të thuj, por një përsyrin e kej duhet ta pyej. Mos. Duhet ta pyej një përsyrin e kej. Ti pse nishet mos ti më von? Para se të vinë ata, më jep një pjatë vogël, më jep një pjatë vogël. Ata e ardhmja, energjia, dashuria, bukuria. Le të vinë fëmijët brenda studio dhe përsyrin e kej ta pyej një pjatë. Bravo! Mirë se Fëmijët kanë një energji shumë pozitive dhe mendoj se edhe na e përçuan edhe ne atë energjinë pozitive. Për këtë sfidë do të keni 45 minuta. Si gjithmonë. Okay. Po. Kam ndërmarr një rrezik sot sepse unë nuk dua të bëj atë përsheshin tradicional, por dua të bëj diçka time. Do me thënë të shtoj dhe diçka nga vetja ime. Erkisa. Po. Se s'flet, më çfarë? Unë po flas. Shumë qetësi. Ti e di që mas më mbyllën ndonjëherë, kjo është krep goje. Po prandaj më bën çudi që shikoj kështu. Po jo, unë po flas. Hajde më Donaldo, hajde me zgocave. Ha? Hajde më Donaldo me zgocave. Nice, nice. Se ka parë historia ndonjëherë. Po pra. Jam i vetë një qunë me të gotave, kështu që si mund të ndihesh në këtë moment, si kokoshin me spullave. Qa do përgatis shumë e patate, do finuash? Do bëj diçka të bukur, gjithë rëndafil patate. Rëndafil patate? Po, rëndafil patate. Interesante, je, si do të përgatis shumë patate? Si femra, jo pëlqen. Do e përgatis me peta, do t'i hap. Jam e sigur tek pjata që do prezantoj, shpresoj që do ta realizoj. Laje, laje, po e si rosa, laje, laje, po e si rosa. E kemi gati rosën? Jo, shef. Se që t'i përsa koma? Ti e ke kriposu, për desa e ke kriposu, do t'i që kemi gati. Ore, kemi gati për t'a vendosur tigana, po jo? Po, shef. E ke gati për t'a vendosur tigana? Jo, jo, të thash, do dhe pak vaj u liri, ja t'ja shuaj tani. Se tani do t'ja e zvaj në u lirit? Po ja, shef. Po merr është edhe me. Tu apo tigan? Në tigan, në tigan është. Në tigan. Jo, jo, këtu tani që ta marr ashtu tani. Para e punës, e para e punës. Do shef mos më krijo tani stres ku. Do të hal ti për. Ka dhe të tjerë ku rin. A do na të emocionosh? E para e punës ti Rose nuk e ke pastruar mirë. Nuk e hequr këto këtu. Cila çka? Po këto. Në kurën. Që nuk hahen. Që janë të forta. Okej? Po shpaj të hequr tani. To si ke hequr, iku kjo punë. Rosa ka shumë yndyrë. Po. Mos ke frikë se nuk do bëj asgjë të keq. Po mos i shtoj vaj nga që ka shumë yndyrë. Thjesht po të vë në dukje gabimet, sepse Juve kalon në finale. Dhe kush kalon finale? Po. Kalon për një arsye. Kush nuk kalon? Nuk kalon për arsye tjetër. Okej? Po. Kështu që po i dalim. Balbona. Mos ma gazmo shushin. Nuk do ta gazmoj jo. Xhan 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 xhan. Xhan xhan. Ne uande jam mos shikoj mua jo. Se që nga e rëfikshme. Mandje të qunje pas jeti. Ose a i përgatu Rosën. Rosa, mëj Rosa, po.
Rosi nuk e ka pastruar mirë dhe do t'i hedhi vajti gani ty tani ndërkohë që Rosa ka shumë yndyr. Nuk e di domethënë. O shef, jo në ti gani. Vazhdo, jo në ti gani. Po si o shef nuk e kam pastruar mirë edhe ditën e fundit këtë gjë do thua që s'e kam bërë mirë. Do na përgatisësh për sheshin ti? Po, do ta përgatis me kofsh pule, po. Ça hëngre për vitin e ri ti? Për sheshin. Ajo është atë unë shef, unë i përgatis. Di? Gatimet e vitit të ri unë i marë përsi për përveç baklavas që meret mami. Seriozisht? Po, se unë jam kjo është gjë shumë e rëndësishme. Po, shef, sigurisht. Ke përgatitur ti për sheshin? Po, shef, bëra provat në shtëpi. Ata e pëlqyen dhe atë do nxjerr dhe sot dhe shpresoj që t'ju pëlqejë dhe këngëtarëve dhe shefit. Po, po, që janë këto gjëra të mira këtu? Çfarë do përgatitësh këtu? Atëherë, pjeshkën? Pjeshkën? Po, do ta vendos. Do ta vendos në përqeset e vakumit. Mm-hmm. Sepse unë dua të ruaj shijen dhe vlerat që ajo ka të jenë të gjitha në pjatë. Wow. Po. Wow. Do me thëmë ti aty nuk do vendosit asë një loj lëngu asë një loj lëngu tjetër, vetëm lëngu në original. Vetëm lëngu në pjeshkës? Po. Interesant. Dhe pas ke marë? Dhe vaniljen e freskët. E kjada ka marë vaniljen originale. Sepse gjitha kjo është të originale. Po. Që tregoj pak për të gjitha ta këna ndjekin, procesin e kësaj gjë kaq të rëndësishme. Atëre që kushton jashtë mase, është shumë e shtrenjtë. Pak fare ti hedhim si kjo. Ajo me është një shije shumë të fortë dhe na jep aromën origjinale të vanilës. Më pëlqen jashtë mase teknika që ti ke zgjedhur. Kjo tregon një nivel shumë të lartë gastronomie. Unë studioj, shef. Në mënyrën e vakumit. Po. Dhe me vanilën origjinale dhe ti nuk e studiuar për kuzhinë, jo. Kuzhinë, nuk jo. E studiuar. Është vetëm ajo që unë kam lexuar. Kjo është pasion jote, dashuria jote, duke studiuar në shtëpi, në shtëpi, me internet, nga libra, nga video, po. Dhe në mbështetje të burit, a themi edhe këtë. Patjetër që po, është ai mbështetja shumë e fortë që mua më jep mundësi që unë të studioj. Bravo. Dhe të punoj dhe të përshkushtohem punës. Sukses Erkiata. Faleminderit. E zgjodha ëmbëlsirën sepse unë dua të tregoj aftësitë mia dhe aty ku ndoshta e kam krijuar një opinion që nuk i bëj. Është delikate, dhe është një ëmbëlsirë që do bjerë në sy besoj.
Kurioze për pjatën tënde. Po, patjetër. Çfarë? Joana? Çfarë ke ndërrisur? Joana? Po, prej po më ndonte. Na tregon pak teknikën se si të thash, Irma është një shefe shumë e mirë në kuzhinën e saj. Po, shef. Atëherë, mora mendimi im është. Çfarë ke ndërrisur tonë? Po, ndërrisur pra. Atëherë mendimi im është të bëj një trëndafil patate. Trëndafil patate. E merrem me fjalët marrim qafë. Po tani do të mundojmë. Me dekort marrim qafë. Tani nuk e di sa do të qëndrojë atë dafilia. Po pra, tani do të mundojmë ta bëjmë dhe ta formoj. Faleminderit. Shumë faleminderit për besimin se më jep shumë gjithmonë Irma. Po pra, më jep edhe kur ajo. Patjetër. Mendoa që do jemi. Tash të pyesun ku hyn Kosi dhe Qumshi te kënga që këndon. Është Qumshi dhe Ajka Qumshi. Ajka Qumshi që janë pjesë e salsës së kësaj. Po, është salsa e kësaj gjëje që do të qëndrojë në gojë dhe do ta ndish shijen. Si asistente shumë modeste në këtë rast, domethënë un personalisht i adhuroj salsat. Un mendoj që salsat në përgatitje janë si gratë që kur nuk janë të bukura por nuk kanë bizhu, nuk kanë zbukurime. Kështu janë edhe salsat, kështu që nuk kushtoj shumë rëndësi. Nëse atë salsën e ke bërë të mirë, do të marrësh pikë maksimale. Ju do të përshëndesim salsës ajo. Okej. Jo, ajo do të më këndojmë. Okej. Okej, Ana, kam besim absolut. Shumë faleminderit. Salsa do të jetë të bërë me suksese. Po deshë ndim nga Irma, mund të futet Irma. Shumë faleminderit. Po, mund të futet. Mund të presësh majdanozin apo jo? Patjetër. Do të presim majdanozin Irma. Patjetër. Mmm. Ja. Frigoriferi im nuk rri pa kopër dhe pa majdanoz kur. Pa kopër dhe majdanoz. Po, edhe erëzat e tjera. Kopra i herë më përqeni ashtë masë. Dhe të thonë, kam erëzën time shumë të dashur dhe gjithë më ndimër, verë, kemi të shqiptar që në ndjekin dhe shpesher në kërkojnë nga Shqipëria kopër të tonë. Ashtu, a? Se kopër tonë kur thua të Shqipëris, apo ke në basën të ndërë? Jo, kopër që prodhon Shqipëria. Që prodhon Shqipëria, dhe me thonë, ka erën shumë të fortë dhe shumë mirë. Kështu që ku e përdor më shumë ti kopër? Për shembull, mua pëlqen domethënë mua shkon direkt tek te japraku dhe te bizelet. Edhe te kungullin. Edhe te kungullin. Po, edhe zakonisht te taratorin, edhe taratorin. Ah, po, po, po. Domethënë. Ah, mirë. Okej. Vazhdo. Dimën e varë Irmës tek jashtë. Patjetër. Irma nuk është thjesht vetëm një këngëtare, por ajo angazhohet më së miri edhe këtu në kuzhinë. Faktikisht mori dhe preu patatet, ungela e habitur. Hajde për shumë gëzuar. Të kënduar, mira njërës për të buruar, të gjithë me gota në duar, hajde për shumë vjetë kësuar. Ka një këngë për të kënduar, mira njërës për të buruar,
mira njërës për të uruar Të gjithë me gota në duar Hajde për shumë vjetë kësuar Hajde për shumë vjetë kësuar O moj në Shqipëri Kësuar vit i leri Shëndetje dhe mbarësi Shdo familje, shdo shtëpi O moj në Shqipëri Kësuar vit Shëndetje dhe mbarësi Shdo familje, shdo shtëpi Shdo familje, shdo shtëpi Kënduar, mira njërës për të uruar Të gjithë me gota në duar Hajde për shumë vjetë kësuar Ka një këngë për të kënduar Mira njërës për të uruar Të gjithë me gota në duar Hajde për shumë vjetë kësuar Hajde për shumë vjetë kësuar O moj në Shqipëri Kësuar vit Shëndetje dhe mbarësi Shdo familje, shdo shtëpi O moj në Shqipëri Kësuar vitin e ri Shëndetje dhe mbarësi Shdo familje, shdo shtëpi Shdo familje, shdo shtëpi Hajde për shumë kësuar Dje shumë i mirë Në të bërin gjëllë me patate E qanë gjëllë me patate në shpia Atje ka të dhe salatat Kur thua salatat, qëfar salatat është bënd të mirë që i qanë? Po, edhe mikë salat me domate Edhe salatën me lakar Edhe salatën Si përët salatën me lakar? Salatën me lakar e presë Shumë E pa karot Edhe limon, pak putull dhe vaj ulliri. Udhra i jetë apo ja? Ja, asje. Nuk i shkon asaj pjesë. E ke provuar në njerë me hudhër apo ja? Nuk më pëlqen. Se i vje që të kemë shumë bumba saj për të vete të dalë, ashtë se të këndoj. Ne, për darësi, ja. Po gjellë me patate, kajtë të mire bënd tje buri dhe jo? Po kajtë të mire bëjo. Kajtë të mire bëj që vdesin ata në shpinë të randet për të nganat të gjellë me patate? Kur gjova që po diskutoni me shefin që a i gatuan të dhe është një kuzhinjer i mirë, në të drejtën në ndjeva pak keqë dhe kisha pak frikë sepse do ditë që partë të lërsoj. Ergisa! Koshe? Do ndoj ndim ti? Me që është kuzhinjer... Pa jema se si jam kuzhinjer unë po... Qepën, qepën mund të apresë qepën. E predo qepën. Ashtu si shprejt qepën e patate. Do qash pak. Nuk qana e, përdo qaj e. Aje është edhe përgëtime. Po atë dimne. Dali, si do prej si qepën. Po shiko, se kje. Ti vazhdo punën të ndë. Po shë, po ja dali, vazhdo. Një sekundë të regulloj unë këtë pjesë. Urderoj rëtjata. Unë në fakti kam vendosur gjërat në vi. E gjëra vetë me që më ka ngellë për të bërë është për të grirë qepën dhe... E mori aj për stipër. Mas ke prej shumë mirë ti punit. Ne, Ergisa, ta prej u qepën, jepi pun tjetër shpejt. Jepi shpejt pun. Ike, posë më duhe pasaj që të më doli koha. Mundojnë e ke këtu. Unë po ju lë vetëm këtu. Ne jemi kolegë, shef, jemi kolegë. Diskutoni. Po, jemi kolegë bash. Sa mirë ke prek. Thank you.
Erdi ajo. Ajo që nuk erdi tani ta nis. Të ngre zërin për ty. Jemi shumë fat që ke zgjedhur këngën e Valbonës. Imagjino, kaq mirë dhe kaq bukur sa për të gëdhela jo ty, nuk ka konkurencë. Po një çuno shef, një çuno shef. Shefra. Një çuno shef. Është ajo, nuk është ajo. Është që të kapi me sy të mirë. Ha? Po, i ka dhe ti çuni ti. Dhe asta po do ta thoja gjë. Zakonisht son kush ka vajzë apo don ka? Edhe çuni është. Po, është. O s'ka si çuni, o këta dini, çuni o është por si florini, o por si djeli që ndrithonën, çuni kokën e lillë për nonën. Ua, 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 është e vërtet kjo. Valbona ka shumë të drejtë që më krahason me fëmijët e saj, sepse dhe unë jam shumë i lidhur me maman time dhe për atë mund të bëj gjithçka. Specialiteti është pilafi që unë e qaj. Ua, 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 pilaf, vdes për pilaf. Që do me thonë nuk e qaj kokrën, asier. Ma thuj pak. Edhe diku është sekreti. Ma thuj pak pik për pik ta djegin të gjithë shqiptarët sepse problemi kryesor është ajo kokra që çahet dhe nuk e arrin dot ta bëjnë. Sepse është duhet të skuqur shumë mirë. Duhet të dish derisa të skuqet mirë pak. Duhet hudh ato e kanë edhe me ujë të nxehtë, po unë kam me çik me ujë ftoft. Ujë bak, bak. Jo të nxehtë. Po. Se i nxehti fillon edhe. Duhet përzihçi gadal kur më vjen që zin, po, edhe kur zin duhet të jesh shumë e kujdesshme kur e përzihsh sepse ajo arrin edhe fryhet. Ëh. Sepse kur e lëviz, lëviz robën e thosë. Po, normale, do edhe kur i vjen vend fryhesh. Do liri të ndihet të kërcej. Si robi. Ah, bravo. Shumë bukur. Do ndihmë ka. Do ti këndosh pak, këndoj vetëm pak këndoj edhe. Dua t'i japësh punë Valbonës të shikojmë çfarë do të thotë ajo kuzhinë. Rosa është. Ti ku jeni? Ah, ti mo i rosë, mi rosë, qa njën duke të bomë i kru. Ila, ila, i kërësi rosë. Jepja ti kani veta të razojt apë këtë dhe një. Sa me nosë i kërësi një gëtë. Hajde, jepja. O sa me nosë i kërësi në Valbona.
mikrofonin tjetër do ta prezantoj vetë. Atë keqe. Bravo. Iku një live. Iku një live. Vitin tjetër era Rusi prezantim. Ah, po tash se zgjatë shumë i ke terrorizuar njerëzit. Un po ta prezantoj atë, do isha më ëmbël. Unë kuptoj, e kemi terrorizuar. Për si vazhdojnë të më ndjekin? Me kaq shpresë, me kaq shikueshmëri, janë zakonisht të lartë që ka ky emision. Po, përderisa i kam terrorizuar. Lutem të gjithë shqiptarët për ty që ti të qetësohesh. Të qetësohesh. Por si gjithmonë më shumë bëhen bash të ndjekim me ndoshta thon kështu mos pryshon në një gjë pa. Aha. Ti gatuan? Gatuaj. Ti si ke ndajë atë? Çfarë ishte tjetër? Në fakt jam shumë ke salatet e ndryshme me fruta me gjëra kështu. Nuk jam shumë ke ëmbëlsira, por nuk dua që ta mërzis vajzën. Kur është në një mësirë e letë. Por ëmbëlsirat e letë, domethënë përgjithsisht ato që janë të veçantë, këto standardet nuk i që me sa po shoh, është diçka e veçantë, për shkak që unë s'kam provuar ndonjëherë. Është fantastike ëmbëlsira që po bën. Tash do të më thuash mua çfarë të bëj unë ndonjë gjë? Patjetër, ha, patjetër. Jepi atë të bëj atë. Patjetër, çfarë të bëj? Po, por duhet ta vendosim diku që mos të na ngjitet. Ti sa bukur që ka përgatitur. I ka vendosur në një qeshë. Sucitja, me mjaltë, pa sheqer, pa zgjë, me vanilë originale, me mjaltë ta mbyllur, me vakum, me vakum që është procesi së njës, dhe aqë naturale janë këtu. Aqë naturale janë këtu. Mirë, dhe apë për shumë valentin. Atë cokolate, ma sole ti mua? Ja, është, apë e është cokolate. Po, një pja pa të këtu e rësë që të mojë. Ku është cokolate? Era, kjo është cokolate, e parda. Në një pja të në shpif. Në fakt mund jam shumë e kush e ka këtë se po digje. Ma pëlqen sidomos salmonin, domethënë, ma pëlqen. Për njeriu të çfarë gatuan? Për kë njeriu ti? Me mua do hash ti. Asi gjë s'ke për të nxjerr nga goja. Po po që ekziston ai ekziston, po lere tani. Ej, ti shoku. Që po shikon këtu erë tani dhe po buzkesh atë ja me atë syrin tën pak ashtu. Jam gati unë që t'ju gatuaj ova. Çfarë ke me syrin më? Qërë ke me syrin? Po freta i do të të thua është një fjallë. Ba, për që pa po flasin? Po të në qikë. Këmore. Mami moj. Mami. Bravo. Vla, vla i motrë so A moj motrë pëse s'më fua Kush do më martoje mua Erdi dite da s'më so Vla, vla i motrë so A moj motrë pëse s'më fua Kush do më martoje mua Gaje pikën mishës, zora një shami Do të atun son të në dasëm, se marto e shti Hej, hej, zoto so, fjarin e ta qanë me lot Me shumë e me urime, sa e lëse ka dasë ma ime Hej, hej, zoto so, fjarin e ta qanë me lot Rjet i dolin i pari, i dhe vale për shumë bari Si
zog në furtun, mu se bukur te altari, do të shpije un. Hej, hej, zot o zot, fjarin e ta qan me lot, me shëndet e me urime, sa e lëzët ka das majme. Hej, hej, zot o zot, fjarin e ta qan me lot, ngrijet i dolin i pari, i dhe vale për shëmbari. Më so, la, la, i motrë so, ah, moj motrë pëse s'më thua, kush do më martoje mua, erdi ti të das më so, la, la, i motrë so, ah, moj motrë pëse s'më thua, kush do më martoje mua. Që është një nga më të preferuarat e mia. Të gjithë i kam të preferuar sepse më ndjoj shumë muzikë, por ajo më gacmon pak ato ndjenjat me dashurinë, me këngët që ajo bën. Kujt? Dhe shefi që bërë shumë i keqa i shefi, sepse po i thosht e lujt mere i ke dhe mos të ndjej. Kërko që unë i pash, mua nuk më shpëton gjë, shef. Come on.
Çdo shqiptar që kënaqet kur ka pak ritëm dhe relaksohet, edhe ne jemi të relaksuar dhe gëzuar në këtë momente që po gatuaj. Irma, si po shkon gjendja ti? Po mundohemi ta kapim trëndafilin, po flitë... Po e bën trëndafilin? Po një e bën, po ta shi... Ku është trëndafilin? Si thua ti, duket këtë trëndafil ty? Se diu, po të letë ty tani ta marrë të gjësi. Ta shi në foto këtë trëndafil duket, mos e shif kështu. Kur të vjekës, ta man trëndafil. Pra ndaj tash ta marrë shtipë gjithësim, se ta ëmbër do duke shi me fjallët e tua. Se po e kapa u me fjallët e mija, jo, e ne masakrua komplet, e mora të dhe hova poshtë. Të keqë mos ta përtit? Jo. Ta fillojmë vitin mirë? Vitin mirë, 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 okay. Keqë me harmoni, okay. Me dashuri, me gjithë gjerat e mirë. Okej, okay. Edhe kje? Po të dimon një më? Po, jam shumë. Do është ta i kjo për të ndrekë. Kjo përsoj se është më shumë se të rëdhapi. Ta që ta i që vetëm shkonqet. Kjo është gondë, kjo është gondë. Ta i për i pje petë të avasha va. Po i një bleta. Ja se regulloj unë. Regulloj, ti regulloj. Pa tjetër. Po e regullon kjo. Po, po. Shefi për në bë në siklet, edhe pse baji për më jebë shumë shqetsim, sepse nuk për më le të realizoj të rëndafilin ashtu si shtuet. Në dysh, baja. Në dysh. Të mundohem të gjenj një këshu. Në kam bërë kremin. Kam bërë kremin, ta ndërë në të mbushim pjeshtë nga brenda. Në nësore do hedhim të reçelit. Ishin çarë veshët nga shefi, sa erë gatuanim, dëgjoni shefin duke bërtit. Të pak të më në fund, doli një njerit më nga këndoj dhe nga marri me të mira. Qfar po përgatisim këtu? Po përgatisim Jana për një lukë, provojnë qikë se s'kemi provuar asë të një. Mere, këto pas, a ke provu kafe me gozave Tiranës? Jo. Ja. Veç i kafe me të bo. Do ma përgjë kafe?
goca te tironë so, ti një laf ke me i thonë, se ke gjithë të gjithë dy një. Shumë, haj, s'kemi shumë. Bërbulat janë fantastike. Pjesoj si ke marrë Big Market. Po, shef, po, sigurisht. Big Market ka produktet më të mira dhe më të veçanta. Ka të gjitha gjërat që neve na duhen për të gjitha shtëpitë e shqiptarëve. Në çdo qytet, në çdo lagje ndodhet një Big Market. Kush kamera? Big Market dhe komunat e kartë që shkoj ke Big Market. Ëh, është për klientët të kavat apo për çdo klient? Çdo klient, po unë jam me rregull. Je rregull te Big Market, ja? Bravo. Ka e kon ke shtëpi ajo për çka? Prezantimi për momentin si është? Ti çuni të çuditë. I kujdesim duket, ha? Paska ndiku shumë e përtimja jote. I provove kërkullat? Shumë, po, ja, po. I provove me kujdes kërkullat? Ha? I provove me kujdes? Janë pak më tri. Përveç kripës, një, gabimi parë. Nuk ka avulluar mirë vera, e ndjeve? Se di se nuk është e janë verë darëse. Se provoje dhe njërë. Duke qënë se nuk je, nuk ta kuptosh. Ha, vera, nuk ka avulluar mirë vera. Ah, mërdjallë. Atërë, ju falemderi, mund të shkoni të tavolina tani, të shplodheni, pjetëzoheni. Ju falemderi shumë, vjeni gasi, të shkoni pjata, do vidhe una të tre minuta! Tre minuta koma! Hajde me balën e rrugës! Gjullje pas ka marrë seriosisht, ku pasëron dhe banakur. Era, do të vazhdojsh apo do t'i këshplodhesh? Jo, po e ndimoj. Do të ndimosh, vazhdoj ndimoj. Juve jeni gati edhe 2 minuta ka ngelur akoma. Kje po pak procedurën. E të gjithë, mos ma hitë postën, se këtu është e gjithë ajka e asaj gjithë. Jo, shëfjo, dhe daj që këtej. Po, ku duat të shëjoj këtë gjë? Të të mbaj. E kje të pluar me kripën. Normale, po t'i edhe zhjerë kripë. Jemi gati? Po. Qa pjekë e kemi rosëm? Medium. Zakonisht rosa, qëfar pjekë e duhet jetë? Sido mos ku kemi të bëj me fileto në rosës? Rare. Rare. Do të hamë rare, dhe? Apo medium? Se well done, nuk hajë. Jo, jo, well done, nuk është, shef, jo. Oke, uroj, mos ta kemi well done. Jo, shef, nuk është. Kritikat e shefit nuk kanë fund. Gjithse si nuk i marë për basë, sepse e dhite fundi dhe unë do të shioj këtë ditë. Ajde të ndajmë. Procedurën e saltës jebëm. Procedurën e saltës është këshu. Burë gjallë pra dhe kërpurdha. Merda non, skrip i per. E ke provuar? Po, e kam provuar. Dhe për qeo të? Shumë. Nga një 70, a qëfar numri jebë? 10. 10? Po. 9? Shumë e sigur t'je për të gjithë. Asi herë nuk duhet t'ja për vetës tënë dhe maksimumin e maksimumit. Se poja dhe maksimumin e maksimumit. Nga një gje që sa po ke filluar. Okej. Imagino se qëfar do t'ndodhi për një apë vetës tjetë. Unë kërkoj më të mirë, shef. Po, po jep shumë. 9, të të. Vetës tënë dhe zhë t'ja për sasë dhe njerë shumë. Okej. Shef, unë jap vetës vlerësimin maksimal, sepse shia ishte faq maksimale dhe perfekte. Qëfar erëz e i hefti për sheshit? Unë përdor piperin shef shumë edhe koprën të sheshi, por përveç hësë të duke. Nga kush zoni e ti? Nga kush zoni, nga Mirdita, ne nuk e përdorin fare pësheshin shef, unë gjithmonë eksperimentoj të shpia me pësheshin, nuk është se bëja të tradicionalin gjithmonë. Tradicionalin si bëhet? Tradicionalin është merë bukën e mistrit, e predo me thënë, e kalon në tavë me lëngun e mishit. Qëfar e rëzë i hedhin tradicionalit? A, këtë nuk e di. Në energjik. Ajo është tradicionale. E gjithë bukuria është në energjiku aty. Por ti hedh kopër, a? Pa. Okej. Okay. Është e pranueshme. Ti është, ajo gjë që ti do vendosësh, duhet jetë po aq e fortë sa ideja që neve kemi ngrënë në vitet tona, a? Okej, okay, shef. Duhet jetë domethënë ashtu siç është. Dhe ja ke arritur. M'pëlqen të eksperimentoj dhe të eci përpara angushin. Është e drejtë që gjërat tradicionale janë ato që janë dhe ngelen, por pse jo të sillim ndonjëherë gjërat tradicionale në një mënyrë pak më të modernizuar. Më thuaj pak tani procedurën e kësaj ëmbëlsire, sepse të gjithë fansat edhe njerëzit që po na ndjekin nga shtëpia duhet ta marrin patjetër këtë recetë fantastike që duket këtu me syrin ton. Faleminderit. Dhe kur e thot syrin, shefi është e vdekur ajo gjë. Faleminderit. Fatë procedura e kësaj ëmbëlsire marrin pjeshkët, i qërojmë ose nëse janë shumë të buta, nuk i qërojmë, i heqim bërthamën,
me anë të një luge të vogël ose me diçka që i heqim për thamën dhe i fusim në çese vakumi me mjalt, me vanilje, çfarë mund të jetë çese vakumi, sepse njerëzit nuk e dinë dhe duhet ta dinë. Procesi vakumi është ky. Kjo është çesja. Është çesja. Po. Fusim brenda produktin. Është çesë e fortë. Është çesë. Po, është çesë kuzhine që përdoret në kuzhinar. Po. Teknikat janë kryesore që një kuzhinier duhet të ketë në një vend pune ku punon. Nëse ke teknika, ti lidh shumë mirë ato hallçet me njëra tjetrën dhe bën një varg të gjatë, duke në fund fare të ke vendosur emrin tënd. Është një pjatë që nuk po gje asnjë lloj gabimi. Dhe kjo gjë mua më bën shumë krenar. E gjitha kjo është e parë dhe jo e parë. E lajtit i ke karamelizuar apo thjesht i ke vendosur ashtu karamele? Jo, unë i karamelizova. Koha mbaroi, shpejt se po futet në gremuri e këngëtarës. Pasi i kanë gatuar, kënduar e kërcyer, ky është momenti ku të ftuarit, artistët më të mirë të skenës shqiptare, do të provojnë pjatat që janë frymzuar nga këngët e tyre. Të shohim se çfarë shije do t'i lënë ato. Pjatën e parë dua të më sillni të Joanës, e cila është trëndafili, dhe mbi të gjitha, jam i lumtur që në datën 2, pas datës 31/1, po vazhdojmë të hamë mirë dhe me këngëtarët tanë të preferuar. Fakti që pjata e ime është e parë që të provohet, unë jam e qetë dhe e sigurt, sepse pjatën e kisha bërë tamam ashtu si që e kisha menduar. Është trëndafili si që e shjegovi. Me pacet. Joana, që parë. Është një... Ty si të duket të trëndafili, Irma? Me mërë, duper. I më vëdoj pitale? Me ka fajnë fulla. Salca është me kërpulla. Po, kjo veza është vetë shu, a? Është vetë, po. Do me thënë, afrojt e veza për shenë. Është rejas, është bio mbi të gjitha. Salca shumë e miro. Dhe është shumë e rëndësishme pasi rejas. Salca shumë e lehtë. Ka datën e skadencës dhe janë shumë të rreth për strategjinë që ata ndjekin dhe për cilësinë e vezës që ata ndjenin në treg. Me ka qenë proces ore nado? Jo, kjo është vetëm fillimi ju. Salca e përkryer. Salca që nga shumë e lehtë dhe shumë e mirë. Mm-hmm. I jeni të gjithë për një duart trokitje të kjo pjatë, ëh? Ishte shumë mirë. Në komente, pjata ishte mjaftueshëm mirë, por tani do shikoj edhe reagimin e shefit. E ke qenë përqeshin në Valbona? Se kam provu. Përgjithsi se ke provuar? Ja. Që? Se ti për zotin, nuk kam provu. Kam thonë që është shumë mirë. Në gjithë jetën tënde s'ka ngërë asnjëherë përshesh? Ja. Nuk ka rastisur? Më vjen mirë që Valbona nuk e ka provuar asnjëherë përshesin në jetën e saj sepse jam më bën mua të ndihem krenare për faktin që po provon atë përshëshin tim të parë. Dhe ne gjithë apo këtë ka mirë me kusha boni. Po ti provoj një herë. Po ta boni nëse i keni bërë shumë mirë mi gra. Wow. Sa e mirë. Ndaj shit se gatuaj vetë. Çfarë gatuar do të thonë? Është ama ti shih fat ma dish të gatuash. Binte kusha jo te moj, aron portokalle. Thjesht kur të provoj përshëshin në origjinal nuk ka për të pëlqyer se ky im është më i mirë. Era, të pëlqen? Jo. Jo. Opa, era që nga si shefi. Që nga shumë e prerë. Përsheshi, dhe të kështë ditë. Po, shumë. Përsheshi, dhe të kështë ditë pak më shumë lëngë. Po, më shumë lëngë. Për më gusë të në time të kështë e pra përsheshi. Më shumë, pak më shumë kri. Së të gjohat. Sepse ku kemi bërë një ndryshim. Do më dhe më duket si përsheshi është bërë veç dhe nuk është... Përsheshi nuk ka gjithë. Nuk është lidhur me salcën. Është sigurisht hedhur sipër, po jo vjen ose se ti ndoshta s'ka pasur kohë. Era në energjik. Sepse këtu aroma ka shumë kemi hedhur energjik e kemi hedhur kopë. Donte i ta modernizonte pak dhe ta bënte pak më ndryshe. Po po ashtu ta gjë. Unë nuk pranoj që të jetë kaq i fortë për sheshin. Zakonisht kështu bëhet për sheshi. Njëri ai sheshi duhet të kishte pushuar pak dhe më shumë, që ndërkohë që gjithë ujit ishte thithur nga buka dhe buka ishte bërë pak më e butë. E pe, po se ka duhet pak. Ma i këzuar. Unë mendoj që edhe kjo qipa nuk bëhet të tjeshtë. Zuar një vitin parë, shëndet e parësi. Zuar. Zuar e shumë e zofarë. Se se dhe shëshë. Shkojmë të këpjata e tretë. E busi është goca, mori të qërëshia. E busi është goca, mori të qërëshia.
E busqesh djalit, o nga dashuria. E busqesh djalit, o nga dashuria. E lake, lake, e lake, pupulake. E la lëndatë, o që mone marake. E lake, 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 pupulake. Opa! Ej, pas ke shumë këngë ti te kjo pjatë. Po. Kjo pjata fiton pik. Vetëm nga vetëm me paraqitjen, ha? Me paraqitjen. Kjo që ka bërë këtë Hamës. Ai ka bërë konkurrenti i Valbonës. I dashuri dhe i preferuar i Valbonës. Oh, breka sapo, breka sapo. Ua sa këngë që pasëm. Thire mu thire që gjinë. O, po se thire me ka sa. Më fa gjitha këngët me ferie dhe me visa i dhe me rose. E lala do pa ferie. Renato, ja marrë një randinë. Hajde t'ja marrë për sotin. Dy se lega në një porto, dale, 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 o, dy se lega në një porto, dale, dale, lidhe që një në timo i që në dale, dale, aha. Jepi, ama. Ati, ati, o qëni, ti moj qëni, dale, dale. O lidhe për kokë të satë me, dale, dale. Lidhe për kokë të satë me, dale, dale. Lidhe për kokë të satë me, dale, dale. Me qërë është kjo salca? Ajo është me salcë, fruta pylli Valbona, shpjegoj e më mirë sepse ti ishe prezente në... Ishte me fruta pylli që më ka ngellë me jam unë që doja mori cik tani ati qunit, dune do t'a bëjnë shpje. Ndihem shumë i vlerësuar që Valbona kërkon recetën nga unë dhe doja me gjithë dëshirë. Irma, je dakord me këtë pjekje? Është i rrezikshëm, po nëse receta ka të tillë, do të thënë unë sa më gjithmonë më pak mish të papjekur. Mish të papjekur, po. Në fakt duhet, sa e do me gjak mishin. Sepse është mish i egër dhe kur kemi të me mishin e egër, ta forcohet shumë. Unë mendoj që është pjekur më shumë se ç'duhet. Po. Ajo e erës është pjekur më shumë se ç'duhet. Ndërsa Irmës është mishi ideal. Kurse mua po m'pëlqen. Edhe mua po m'pëlqen. Diçka që nuk po m'pëlqen është vetëm kjo. Tërkulla pse? E di pse, të them unë. Është ajo që të thash edhe ti Valbona, ka një që nuk ka kapulluar mirë vera. A e mendoj? Nëse shumë pak ishte këpullë për të pasatuar atë, më tepër e dominon salca. Salca e dominon dhe mishin, në qovë se do lyhet me këtë salca, të jep ka një shie tjetër që. Por që prezentimi është një nivel shumë lartë. E po, ditë e finales tani, normali që prezentimi në këtë nivel të lartë, qatë vetë. Kjo gjëja po më pëlqem duket. Dhe tani jemi të këmbëlsira. Pa. Kemi të bëjmë një pjeshk, e cila pjeshka... Unë preva... Është Valbonësi Irma. Pjeshkën e kemi përgatitur në vakum. Është një teknikë gatimi që përgatitet pa avu pas edhe një thjesht e mbyllur brenda në vetveten e saj. Na e lëshon. Dhe nxjerr gjithë lëngjet dhe zjen me shijen e saj dhe me lëngun e saj. Mirko? Gjata të ishin tonat, ishte krimi jonë dhe shefi në ndër hyri. Dhe për këtë gjë nga dashën pozitivitet. Unë mendoj që vajza ime ka bërë gjën më të mirë dhe mendoj që meriton të fitoj sot. Mendoj që të fitoj, a? Sepse është edhe bukur edhe shishme. Do më dhe në të ha edhe si edhe... Imagino, të ke hangri era rusi që nuk ha mbëtsira. Po, bravo, shumë mirë. Shumë e letë. Jam shumë e lumtur që arrita të bëj një mbëlsirë vetë me detaje dhe ashtu si që do shefi. Ku zë të ishin ata që më të mirët për juve? Pjata e parë dhe pjata e katërt. Pjata e parë dhe pjata e katërt. Merë. E para dhe e treta. E para dhe e treta. E para dhe e dyta. E para dhe e dyta. Në mojë në kështu ti. Së të pëlqeu mbëlsira ime të? Mua më pëlqeu. Është vërtet një vendim shumë i vështirë ky që juve dhatë. Jemi ne vetë. Dhe vërtet por që finalen do ta zgjedh unë. A, kota solle edhe më? Jo, jo. Kot na morën vendim. Duhen marr parasysh. Duhen marr parasysh e gjithë eturia e konkurrentëve në gjithë këtë sezon. Faleminderit shumë. Bashkë me Renato. Edhe një herë gëzuar vitin e ri juve. Faleminderit.
Faleminderit gjithë shqiptarëve, kudo që na ndjekin. Faleminderit edhe ju. Faleminderit shumë që na kënaqni. Gëzuar. Gëzuar. Faleminderit. Irma. Faleminderit. Gëzuar ju. Pun pa valla. Pun e shëndet. Era. Me hitë të reja. Gëzuar valla. Pasi provuam të katërta pjata tuaja, unë dhe këngëtarët ishim në diskutime shumë të vështira për sa i përket pjatave. Dëshira ime ishte të arrija në finale dhe kjo ndodhi. Për këtë jam shumë e lumtur dhe tani po pres shefin nëse unë do arrit të dalë edhe vëdyshe apo për mua mbaron këtë ultimi. Personi parë që shkon në finalen e madhe The Hell's Kitchen Albania 3 është Erkjata. Bravo Erkjat. Bravo. Sa po mora lajmin që jam në finale, jam të mersisht shumë e lumtur dhe shumë e gëzuar. Kanë mbetur 3 konkurentë për momentin, Joana, Donaldo dhe Ergisa. Që të drejë jeni shumë të mirë, por njëri do të kalojnë finale, nuk mund të kalojnë që të drejë. Është e pa mundur kjo. Cili nga ju do të shkojnë finale dhe të ndjekim grafikën? Donaldo! Pas gjithë kësaj pune, pas gjithë mundimi në Hell's Kitchen, pas gjithë debateve që kemi bërë me shefin, më në fund erdhi dita të jemi finalist. Ndihem shumë i gëzuar, jam shumë i lumtur dhe më në fund i arrita qëllimin tim të jem në finale. Sinqerisht, është një përballje që vërtet unë nuk e di se çfarë do të ndodhi. Sfidën e madhe e kam pritur ta kisha me Donaldin. Donaldi është konkurrent i fortë. Sakrifica jote ishte shumë e madhe. Po, shef. Faleminderit shumë që ishe këtu mes nesh. Le familjen tënde në Itali, qëndrove shumë muaj në Shqipëri. Siç e kam thënë, unë erdha nga Italia dhe bëra sakrifica duke lënë familjen në Itali. Por do të mungoj shumë kuzhina e Hellsit sepse kemi kaluar momente si të forta, lufte si të mira dhe harmonike me njëri tjetrin. Ja dole arrite deri në finale, nuk mund të ishte deri në dyshen më të mirë, por që gjithsesi që të dyja dhe Ergisa dhe Joana jeni në më të mirët. Dhe këtë duhet ta vlerësoni. Faleminderit. Për mua Hellsi ka përqenë nga eksperiencat më të bukura për sa i përket fushës të kuzhinës. Ka marrë emocione pafund, zemra ime ka rrafur fort dhe nuk besoj se këto gjëra do t'i marr në një kuzhinë reale. Faleminderit që të katërte. Erkjata, Donaldo, përgatituni për finalen e madhe. Yes! Forza! Hajde, Joan. Edhe në fituam. Ja, do, hajde. Hajde, Dorina. Ndërkohë që Shef Renato ka shpallur finalistët e mdhenjë të Hell's Kitchen Albania 3, familjarët e konkurrentëve janë ftuar nga produksioni për një intervistë, dhe ata ende nuk janë në dieni se kush ka kaluar në finale. Ky është baba i Donaldit që sapo merr një telefonat. Alo? Alo, përshëndetje. Si kalove? Qa të thash, oba? Qa të thash? Të thash që ta fitoj? Po më në fund i arrita qëllimin tim dhe djali jot është në finale të Hell's Kitchen, jam në dyshe. Bravo, djali babit. Jam shumë i lumtur, oba, nuk e përshkruaj dot, do me thëndje, ma që emocionuar, aq nuk e di se qa do bëj seriosisht. Suksese, djali babit. E bamën bastin që lam bashk. Me një fjalë, Bajeri mori ato, champion. Bargja që do marë bargja dhe këtë ratë? E po më në fundi arrita. Shumë. Këtë bereqet i jonë. E prisit, që ka t'il për shdo që mundë ndodhë. Bravo, Donaldi. Allah.
është radhe e Erkiatës të telefonoj familjarët e saj për t'i dhënë lajmin e mirë. Nuk jetuar jashtë për shumë vite, nuk kam, do të thënë, kam haruar shumë, falni sekond. Rjet. Paza më. Alo? Po, të gjoj. Më thuaj. Që ka bërë bërë? Ja dola. Jam në finale. Shumë, mirë, asë nuk e kisha dyshimin, asë nuk e kisha dyshimin, që ditë e parë që bërë aplikimin. Edhe unë. Dhe kam besim akoma. Kam besim dhe jam i bindur që ti do ta fitosh. Që ditën e parë që aplikova. Nuk kisha kur. Kisha, nuk e kisha kur dyshimin. Dhe tani e kam akoma më shumë. Dhe kam zemër. Në finalen e madhe të Hell's Kitchen Albania, shkojnë Erkiada dhe Donaldi. Pas 14 episodesh, sfidash të vështira, momenteve të triumfet, por edhe të shtimit, kjo është përballja finale. Le të nisë sfida më e rëndësishme e sezonit të tretë të Hell's Kitchen Albania. Atëherë, ka ardhur momenti më i rëndësishëm. Momenti që vendoset se kush do të jetë fituesi i Hell's Kitchen Albania 3. Erdhi momenti final, unë dhe Erkiada në finale duhet të tregoj maksimumin tonë dhe fitoj më i miri. Ju do të gatuani, por bashkë me ju ndihmën do të jeni edhe konkurrentët që kanë qenë gjatë gjithë kohës këtu me ne. Për mua kjo natë dhe kjo sfidë është më e rëndësishmja nga gjitha sfidat që kam kaluar deri tani. Le të ftojmë pa humbur kohë dhe ish konkurrentët të futen në kuzhinën e Hell's Kitchen Albania 3. Oh. Përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje dhe mirë se u gjetëm. Kjo që ju jeni këtu të gjithë tregon shumë. Është shumë e rëndësishme që në këtë moment ndodhen dhe ata konkurrentë që unë i kam përjashtuar. Nuk ka asnjë gjë dhe nuk ka pasur asnjë gjë personale me asnjërin nga ju. Tensioni në kuzhinë është dhe do të jetë një jetë të tërë në jetën tuaj. Për këtë ju asiguroj 100%. Rikthimi në Hell's shumë perfekt. Më pëlqeje shumë. E prisja që të rikëtheja, edhe ja ku jemi. Erkiada, duat më zjedhës ti e para konkurentin e parë se kush do të ndimoj? Megli. O zotë Erkiada, sa e lumtur jam se do punoj me ty. Jam shumë e lumtur, dhe falenderit. Konkurenti i parë për ty. Armelo. E vlesoj shumë zgjedhjen e Donaldit, ishte i pari që ai zgjodhi. Kjo besoj edhe për faktin që dhe gjatë kohës që unë kam qenë aty, ne të dy kemi pas bashkëpunime goxha ok dhe kemi gjerë kja ta qatë. Konkurenti dytë. Martinin. Indriti. Jason. Eusebio. Leon. Konkurenti tjetër. Resmiu. Do të ndimoj si Resmiu. Ai do të ndimoj mua shef, do të jap disa këshilla dhe do të dalë shumë i Resmiu. Po. Resmiu ndimon ty. Po. Okej. Resmiu. Të them të drejtën, ai ngeli ato mora, kështu që vendosa të paktën me që mora në pjesë, i them disa gjëra dhe të më nxjerrin disa gjëra. Ju uroj suksese. Të dyve, përqendrohuni shumë tek konkurentët
duke shpjeguar ashtu si që kanë shpjeguar konkurent ata asistentet e mi gjatë gjithë këtyre javëve, menun që t'jeni juve të qartë që darka do të dali perfekte. Kam zgjedhur që t'jenë për kram meje për të nxjerë pjata dhe receta që unë kam krijuar vetë, Meglin, Leon, Martinin edhe Jessin. Për mua janë të katër konkurent që kanë treguar shumë në kuzhinën e Hellsit. Dua të falenderoj ata që na kanë mbështetur gjatë gjithë kësaj kohe. Sponsorat tanë që kanë qenë në mbështetje të gjithë këtij emisioni. Big Market, Reas, Pareti, Depo, Globe dhe gjithashtu Miell Misri Dieta. Jeni gati? Po, shef. Keni një orë pa humbur kohë, vazhdoni tani. Çdo që do më zgjidhte, unë do bëja maksimumin tim. Po fakti që më zgjodhi Donati, do bëja akoma më shumë. Po marrësh supën, patatë. Por thjesht me kujdes, jo si herën e kaluar, me patate të ëmbël. Po ta marrësh bashkë me rrezikun. Unë do marr pjatën kryesore, cili është salmoni. Ti do marrësh ëmbëlsirën, e bëdos? Po. Ëmbëlsirën, marr çokoladën e bardhë, do ta shkrish. Çokoladën vetë kujdes mos të pritet. Pritet ajo, po ta hedhësh në format që kemi sjell. Apo bësh biskotën. Kremin e cheesecake-ut dhe nga lart o do t'i shtojmë salcë pjeshke ose fruta pylli. Si o ta vendosim atë pjesë. Edhe po, tani më thuaj. Te pjata e parë. Te pjata e parë. Do supa. Supa patate e ëmbël. Patate mund thash një metodë ime ta kalojmë në rende, sepse bëhet më shpejt. Ose mund ta bëjmë kubike, ose edhe kubike. Po njëri do të marrë krostinin. Po, krostinin, krostinin dita pushti. Jam nga jugu dhe peshku më përshtatet më shumë. Dhe në pesh kam punuar më shumë po ashtu. Sidomos pjata e dytë, një karpaccio e violës është shumë pjatë me delikate, është shumë pjatë delikate. Kush mendon se ta marrë supën? Është supa topinambur. I kemi gjitha detajuara këtu, ka qep, patate, topinambur, presh, pana, levrek. Levrekun do ta marrim, do ta filetojmë, do ta pastrojmë, do të hiqim dhe halat, pastaj do ta kalojmë në avull dhe do ta bëjmë në avull. Nuk do ta kalojmë në zjerje, se s'dua që të humbasi vlera. Dhe pastaj, te pjata e dytë, kinoa. Leo? Të dy? Okej. Okay. Te kinoa kam karkalecat. Karkalecat duhet bëni shumë kujdes me pastrimin. Dakor? Qoftet. Pasi të mbarosh karkalecat, direkt do marrësh perimet. Do të kalosh në rende, do kalojmë, do t'i zjejmë pa ujë, pa gjë. Do t'i kullojmë dhe pastaj do fillojmë me përgatitjen me do jem dhe unë gjithsesi për çdo gjë do më pyesni mua. Megli ti do të lekë ëmbëlsira. Okej? Okay? Ke ëmbëlsirat, së fillim do bëjmë kremin, sepse dua që të më ngritë, më forcohet. Okej? Okay? Pastaj, për pjesën e biskotës, unë dua 14 minuta, maksimum për 20 minuta, ne e bëjmë biskotën. Okej. Okay. Kur u prezantova menun time, në fillim u shtangëm pak, sepse ajo kishte shumë detaje brenda. Por unë kisha një mirë organizim të detajuar në skicë, se si ata do të realizonin pjatën. Riklimi për mua në Hell's Kitchen ishte shumë emocionuas. Kujtuam shumë gjërat që kishim kaluar aty brënda. Do doja që tisha mërë këtë, duke qenë se është indriti dhe në skuadrën tonë. Së besoj se dhe shkoj ashtu si shë duhet. Reza Rea, jeni më të mirë. Tu po pastron patate. Me zot ult haroje, Donaldo. Po shef. Nuk e ke filluar mirë punën. Lëvizni. Zot ult haroje. Tu brenda do përtasësh si një shef i vërtet. More vesh. Po shef. Shikore hakime që po ndodhin andej. Shefi nuk kënaqet asnjëherë, po përpiqet të bëj presion. Rezmi çfarë po bën? Ja Donaldo po qoroj patate. Po çik më shpejt, do bëroj tani. Më shpejt ja. Po më shpejt. A të po bëj po shpejt. Po çfarë po bëj? Po bën gjë, po bën gjë. Që mos të gjej shefi. Po ndej, po ndej, çka pak mos. Të dalësh fituesi. Vazhdo, vazhdo merr. Trunat po duken shumë të tensionuar, sidomos Donaldi që nuk duhet të ka shumë i tensionuar sepse ka përgjegjësinë e gjithë grupit. Po çka gati bëre, mos të bëre punën tonë. Bërë e ka vici a filetove.
Nuk ndihmoj. Të filetoj të hoqi kockën. Të hoqi kockën. Ta filetoj të gjithë. Po çfarë filetoj, ose çfarë filetoj se? Mos dëshë ti isha në halët? Erikjada tani. Mori si skuth, mori salmoni dhe iku nani saj. Dërko që ma soli të filetuar, po pa e gjur halët dhe më tha urdhëro më bëri në derë. Ke marrë përsi për supën? Po, shef. Martini, bure qipën! Jo, akoma! Në kohë, direkt, qërove qipën, bërë në zjarë në një mëndë dhe më përpoj gjatë gjithë kohë, sepse u basim kohë në zjerje. Po, bërë qëfarë këto dhe kjada, shef. Pa tjetër. Martin, po, nëzeshe gjalpi, direkt, shpit. Me Erkjadën në skuadër jam i sigurt, po shumë i sigurt që doja dalim çdo lloj gjëje që na ndodhi. Doja dalim dhe Erkjada për mendimin tim do të jetë fituesja. Megli? Po, shef. Ke marrë përsipër ëmbëlsirën? Po. Përse po goditet kaq shumë ajo ëmbëlsira aty? Dua të zbutet Philadelphia me mascarpone. Okej. Megli, se mos më ngreshoj kremi, apo jo? Ka marrë përsi për mbëlsira, por s'ka të thaj se nuk do të ndimoj dhe grupin. Thamë që të marrë mbëlsira dhe nuk do të ndimoj dhe grupin. Rejshmi? Po, shef. Si ti jesh? Që jeri këtyr tu? Në shpinë të rande? I emocionuar. I emocionuar. Herë, dita e parë. E ke marrë parasysh që kjo sfid ka të bëj edhe me përgjegjësinë që po jep ti këtë moment. Po, pa tjetë. Edhe në qofë se do fitoni, ke vendosur dhe ti dorë, në qofë se do humni, nuk e dhe në ti maksimumin të më përshëmu? Po, sështë të gjithë të kunë maksimum. Po, flasim për ty këtë moment, se do flasim edhe me gjithë tjerë. Po, pa tjetër. Pa tjetër. Si, ore s'pi, ore s'pi, ore mos i... Ore vazhdoj fituar, po le të flasim, po le të flasim, po le të mjetet, pra mos i gjej unë që të vazhdoj durë. Do gjej rendën. Po, po gjej rendën, jafë e kema, hajtë, au pa kate, jafë e Më ndjen time dhe duartë e mija nuk e hap do të resmiu. Qëfar ke menduar gjatë gjithë saj kohë? Qëfar ke reflektuar? Atë e kam reflektuar që... Dhe e gabimin do më dhe që eliminova vetën time. Dhe... Nuk e di, shpresoj që të më jitë një shansë tjetër. Shansët një jetë nuk në jepen shumë herë. Shpresoj në tarë. Në jepen vetëm një herë dhe ty të dha shansi ka që mirë, sa që asë njëri nuk e u dha kë shansë. Por që mënyra se si ti menaxhove veten tënde, pa diplomaci, e hodhe poshtë. Se ti mund të ishe këtë moment këtu, në vend të Donaldit. Dhe këtë gjë ti e humbe. Por, si e shikon tani rikthimin tënd në sfidën me Donaldin? Nëse ju fitoni, do ndihesh mirë që ti dhe maksimumin tënd në këtë pjesë, dhe në qovë se të soni, nuk dhe ajsa duesh? Atër, neve do fitojmë. Jam i sigurt për këtë. Në fakt nuk e prisja që Donaldi të më zgjidhte në grupin e tij. Kam mendimin domo me zgjodhi vetëm për eksperiencën që kam në kuzhinë. Përsëri të kam përcir atje, ja? Donaldi besoi se unë mund të arrija perfekt në përcirën. Për nesër ka dhënë në mëngjes do të thotë që ja ke dalë 5 herë të kam përcirat. Po shem. Ti je shumë i rikthyer? Shumë mirë. Na kishte mungosur. Ndihem shumë i sigurt për këtë ëmbëlsirë që po bëj. E kam provuar edhe herë tjera dhe e di që është një pjatë e denjë për një final. Qershi jam fitor. Si ka qenë? Shumë. Unë shumë mirë. Ti? Si ndihesh ju rikthyeve? Unë ndihem shumë mirë edhe Doris pas kamerave. Po, mfal. A? Po, unë ndihem shumë mirë edhe pa kam bëj gabim edhe gabim çka kemi ke bërë ti? Kam bëj gabim edhe që s'dua të bëj. Edhe dua të kërkoj falje, sepse do të kërkosh më falje për çfarë? Se s'maj më. Sepse bëra një veprim që duhet bërë, po e bëra. Më shpirtë mua. Po, dhe duhet të kërkoj falje. Unë jam ku jam. Dakor, dakor. Nuk humba asë dhe një. Po, unë ku jam, po... Dua të them që jam ku jam dhe nuk humba asë dhe një. Për dhe sa unë të kërkoj falje, do të thoj që kam reflektuar. Po. Edhe kjo është... Reagimi jot ishte reagim i pa... I pa menduar. I pa menduar. Edhe në... Edhe pasi edhe për të tërhequr vëmendjen, ha? Jo, shë. Për të treguar konkurentëve që unë jam më i forti. Jo, jo. Dhe unë bërë atë gjë. Si jam i forti. Që atë njëri nuk ka kushtuar të atëj. Ti është më vloj për gjaku, atë gjë. Në përgjithësi të gjaku të vlua. Po. Dhe prandaj unë të kam në kontrol ty dhe në shënjestër. Faleminderit. Ne jam i sigur që kur e ka marrë vesh familja jote. Po, më ka bërë ditë. Kërkova falje se
Tashi njerëz jemi, bëjmë gabime, e rëndësishme është të kuptojmë se çfarë gabime bëjmë. Emocione? Do të gjendë ty kjo grupi Donaldit, bashkë me Donaldi në krye, nuk më intereson fare. Ha? Nuk më intereson fare. Nuk të intereson Donaldi apo kush? Donaldi dhe grupi ande komplet. Po, nuk grupi këtu? Grupi këtu është akoma më e rëndësishëm për mua. Shef Fernando, jam i përqendruar te skuadra ime, te pjata ime, edhe nuk më intereson fare se ç'a ndodh për rreth. Si ndihesh? Shumë mirë. Mirë? Ndihesh mirë që jeri kthyer, ha? Po, shumë. Je me një konkurente të fort, apo mendon se Donaldi është akoma më i fort? Jo, me të fort. Duke fol me shefin duke ishte. Shumë të fort, për deri sa ka arritur këtu. Shefi për Kjata? Është shumë e fort. Ke emocione? Kam ca. Kam marrë pjatën e dytë me kinoa. Edhe është ti që e vështirë, po doja dalim. Ja. Që ne këtej nga vëndet tona ti? Po ja, erda një për ndonjë vizit. Si ndihesh që uri këteve? Shumë mirë. Me gabimit që bëre në fundfare, që je në gjysmë finale, ishe në gjysmë finale, që mund të ishe dhe ti tani këtë moment në vendin e Kjatës. Kjata, të lutem! Po ja që nuk jam, e di që bëra gabim, për matë të kësaj të lutem. Po unë zitova shumë, por nuk kam qartë bëj, që kështu tani nuk thet, do të më koha pas. E si pelikullo? Lepër? Po jep maksimumin të? Sigurisht që po. Shef, unë e di që gabova me atë kripën që hodha në mbësirë, por tani unë përjap maksimumin dhe nuk dua që të dështoj të kërkjada. Mendon se grupi juaj është më i fortë se grupi çunave? Sigurisht, sigurisht. Çka ka treguar Donaldi aman me një tartar apo me një sallatë që doli aty mirë? Më fal, të lutem, Mergata është një shef e vërtet. Mendon se do fitoni? Mendoj se do fitoj. Jam shumë e sigurt për këtë gjë. Që do fitoj. Jam shumë kurioz të shikoj si çfarë do të ndodhë me këtë skuadrë. Po, sepse ti do të më bash të mua. Patjetër, patjetër. Donaldo. Vajzat ndjehen shumë të sigurta që do fitojnë. Po lafe kanë të tëra, shef, lafe kanë të tërë. Vajzat, s'ka shansë. Vajzat, s'ka shansë që do fitojnë para nesh. Jemi shumë profesionistë dhe s'na lejon ajo setër ajo që të fitojnë votat. Ne do vazhdojmë traditën, o shef. Qofse ne humbim sot, unë do heq bluzën dhe nuk e vesh më. Unë vërtet do heq bluzën dhe s'do punoj me ngushin qofse vajzat fitojnë. S'kam për të fituar si herë. Me të jam 3.000.000% i sigurt. Ka kaluar 30 minuta e ditë, ja? E di. Do ndodhin çuditëra? Po. Nuk e di nëse Donald ka marrë parasysh që ka kaluar 30 minuta dhe supa s'u vendosur akoma, një supë thjeshtë, domethënë. Nuk është vendosur akoma. Po më jesh. Nuk i kam hedhur o Donald. Po e kur se kaluat 30 minuta, kur do dali supa? Mos më zgjidhje, Donald. Ku është ajo? Ka kaluar 30 minuta dhe breshka e grupit, që në këtë rast është Resmiu, me hapa të avashta. Por do të ndihmojmë dhe do të përshpejtojmë punën. Donaldo nuk po me nëndu fare mirë, nuk po shikon të shpar të stokë. Merë për tipë, reagosh për te, nuk të intereson fare se të falë janë. Nuk poshë. More me, qëta këtë moment për ty nuk janë asë edhe i gjë. E kupton apo jo? Poshë. Nuk janë asë i gjë. E do fitoren. Po. Fitoria asë gjithë mën vetëm. Poshë. Qëtë për para. Donaldo është shumë presion. Ka shumë emocione, edhe nuk për jep atën e një shefit. Do ndoj kafe? Jo, se kam bërë përsa. Hajde, vejtë. Qa kafe do pishim? Qa kafe do pishim? Ska punë, buri dhe, ska punë. A të bëta që të bëjë diska tjene. Ska punë. Merë majdanos, borti lok, hidhi vaj, për i vaj një shim, si s'ke pundi. Po mirë mësuj. E e ca të nëzir i vaj në shpejt. Aja, pip kafe, iko e për kafe. Po, për kafe do iki, do vikështi. Tani, mirë të tjerët, po tani vjen dhe shefi na e nga të smore zmiu dhe na e mirë për kafe. Po sot gjete jo shef të marrësh për kafe, pikërin sonde.
Zjarri ishte ndezur, sa për informacion, dhe është pikur ta shi. Nga dikush. Shishot, nga dikush, nga kush? Nga kush? Se di kush ta ka bërë, ai që ta ka qefin, ai që ta shumë qef. Edhe që ti mund ta kishte në skuadër. Po ishte ndezur pra kjo vatra. Ishte ndezur dhe po ngrohtë dhe uji është ecë, ka filluar të ngrohtë. Të djeg, ky është i ftohtë. Zjarri ishte i ndezur. Zjarri ishte i ndezur. Zjarri ishte i ndezur fare që mos të dalësh jashtë. Hajde të spogon atë deri tani. Të dal jashtë, kush po ka asgjë. Dhe me pak fjalë 10 litra uji, që të bëjmë një përmbledhje, 10 litra uji duan 3 domate plantarizim për 3 sekonda. 10 litra uji për 3 sekonda, që zgjidhen të tëra. Kaq. Është për të qeshur Donaldo. Po për të qeshur do të qeshur vetë bank Donaldo. Sepse po rezikon me vendin e parë. Nuk është as paga të kotuhet, nuk di ta menaxhoj grupin parë, nuk kemi bashkëpunim, e them që nuk kemi bashkëpunim. Hajde se i gjeta një. Ma, shiko mua këtu. Merë një këshu, ashu, bravo. Ja. Ja. Hopa. Shefi kuzhinës, hajde këtu ti. Moshe. Hopa. Nuk e kam, do nëzhe pak. Do këtu qëfar janë? Brenda në këta? Me një të nxeret falar. Një të nxeret pa pastruar. Vinët. Shefi kuzhinë. Baj. Që po pret marit shpimin e madh. Dhe nuk po shikon se qëfar po të bëjnë konkurentët. Mos po të bëjnë një gropën. Shef, unë di që ka marrë tipsa, nuk ka marrë. Mos po të bëjnë një gropën. Jo, shef, nuk të bëjnë gropën asë njërit. Dhe ti që ta kesh kokën e gjetë e dimzat e tu. Para atëre mua më të shtoj restorantin, qofë se nuk e kam kokën e qëtë. Kaloj të ranjë nga një. Po. Kaloj të ranjë. Po. Nga një. Si çdo kuzhinë ka shefin dhe të gjitha kritikat bjen të shefin në fund, që dhe shefi sot e rritë e mua dhe për tisë. Njëri, qa po bënë, qa po bënë dhe me shrepin? Qa po i bënë mua i kandon? A duhet me uzjet? Jo me uzjet. Në të mirat. Jo me uzjet. Dhe tani, ke 10 minuta, ke zjedhur tot. Ha? Do t'i vej gjitha! Do shumë shpike! Do t'i vej gjitha! Do shumë shpike! Kjo ku qato? Kjo këtë do në i shpike të madhe? Një. Ha? Do në i shpike të madhe? O qato? Shërbeldi nuk është një gjë kushtë t'i për t'o bërë, por Donaldi s'di ku t'kapet, do më zonë edhe do kapin atë gjë. 25 minuta vetëm ju kanë gjelu në dispozicion! Kjo në shumë e pak e shumë! Kolegët e mi po përpishin t'i japin maksimumin. Gjatë gjithë kohës po më pyesin për çfarë do lëgjoje që ata bëjnë. Dhe për këtë gjë ndihem shumë mirë sepse unë nuk dua të gaboj dhe ata nuk duan që unë të dal keq në këtë sfidë. Nisën e asaj, duhet ta kishe. Po. Ju kanë ardhur familjarët, u artrokitje për familjarët që jemi këtu. Ishte erdhët. Ju falenderoj shumë dhe gëzuar vitin e rinj. Një vit sa më të mbarë, shëndet e mbarësi. Dua sot t'jap maksimumin në gatimet e mia, edhe pse gatimet e mia do shkojnë t'i provojnë familjarët e Donaldit. Dhe vërcira ka mbaruar? Po vazhdo. Ka mbaruar apo jo? Jo, shef, jo, nuk ka mbaruar, jo. Okay. Zuba ka mbaruar? Dhe është drejt fundit, zuba. Ore, ka mbaruar? Dhe është drejt fundit, shef, jo. Pjata e dytë ka mbaruar? Vazhdo, nuk asnjë një pjatë nuk ka mbaruar, po vazhdo në gjitha. Okej. Okay. Donaldin po e shoh të alakatur. Po e shoh në një siklet dhe një stres që vete ka krijuar. Me ëmbëlsirën si jemi? Me ëmbëlsirën e kam shumë në vi, shumë në regull. Jemi shumë në regull, është dhe në rëtëmi. Supa është dhe në zjeri, është edhe pak mbaron. Detajet gjërat e supës kanë mbaruar? Përveç parë me panxarit që më mungon, bajnë borzilokët i kam të gjitha, qipsat i kam vënë regull. Pjata e dytë? Te pjata e dytë kinoa e kam në regull, kargalecat i kam pastruar, kam vetëm për pastrimin e mesit dhe për të kaluar një kampë. Garniturat e salmonit? Janë mirë, përveç panxarit? Po, do t'i vendos kungull dhe panxar. Kisha po të vendos vetëm kungullin. Kajt të mdhaja duhen kriqinjët? Kristini, po... Do t'i pres dhe do më thëni duan masën e pjatës. Duhen asun shrëmta, apo duhen gjitha drejta? Po, gjesi, kur vjet në fur, kjo vjet drejt, ja, sepse merë formën, kupton? Merë formën, nëse ti e vendos shtrëmër, ajo merë formë shtrëmër. Erikiada me grupin e saj. Një grup i dobët,
për arsyen sepse han presion direkt dhe një fjalë t'u thuash bien pre. Po në qoftë se të shojë të gjërat e tjera, si do të jesh? Normal që nuk do ndihem mirë, po sërse jam un fajtori. Këtu më shumë po merre me fjalë, me llafe. Duket se është pak situatë tensionuar, ndoshta kjo edhe për vetë faktin që është një finale. Pavarësisht se kryesori është Donaldi edhe ne të tjerët e ndjejmë atë si një finale. Si është gjendja? Çfarë është? Si duket ti? Duhet të ke krija. Donaldi s'është aty ku duhet. Pse? Nuk e di, është shumë të futur, ndoshta nga emocionet për finalen, po nuk e di. Do të dalë fitues me Dormos, ju ja uroj, por në këtë ritëm që është. Aha. S'ma merr mendja. Qofsha unë i gabuar, po. Nuk e del dot. S'ma merr mendja. S'ma merr mendja. Ti je, ti je, ti je. Konkurentët e tu çka ka kyçi? Nuk janë kënaqur me ty. Po çat ti je ti kënaqur se ky s'bën asgjë, çat çat ti je ti kënaqur, çat mundi të thuash. Se më morën grup. Si? Se më morën grup. Po se ti ngjelej fundit, ti ngjelej fundit, çat të bëja. Se ç'i ngjelej fundit. Tu se marr. Kishe zgjedhje. Jo, nuk e pranoj ose e pranoj. Po. Ky çe konkurrenti i fundit. Nuk e pranoj ose e pranoj. E para më ngjel të hatri fare. E dyta e punës. Po se. Domatet ta zgjeu. Po. Zereperi ta pastroj. Po, ja, bëri një punë. Ujin ta vendos. Ja, bëri një punë. Ujin e vendosi. Ujin e vendosi. Jo, jo. Po e pranoje ose pranoje. Por që e pranove, timën po ta jep. Ujin e vendosi. Ose i pak nashur. More vesh. Ore smi. Pastronoj një gjë, bënoj detyrë që të kam dhënë një gjë të lehtë, e kupton? Edhe le se çati të bëj unë. Je shumë poshtë të komentosh se çati të bëj unë. Donald. E ke zëri shumë të ulët se dëgjohet. Donald. Edhe ti ndimës ke qenë dikur, mos i lëmblerëson ndimësat. Se ndimësat ta bëjnë punën, as ti ke. Lafe, lafe. Shpiles ndimësat, duhet i mbash. E, më mira, mira. Kur ty t'jepet mundësia të jesh një drejtues në një skuadër, nuk duhet të nëndlerësosh as njëherë punën e një ndimësi apo punën e kolegu tënë që në fund të fundit a i është për ty aty dhe për të të dhënë maksimumin që pjata jote të dali perfekt. Nuk e se dhe gjëtë, i kam këtu, i kam këtu, po fletë këshu shumë najër, pa logikuar, fjallë që vinë në përmendi thot, po... Pa baza. Do të nxjerrim, po. Pastaj do ta mbaj, po s'kam mbaruar. S'kam mbaruar. Ku do nxjerrsh pjatat tu pa mbaruar? Del pjata e parë e cila është mbaruar. Po pra, po s'kam mbaruar unë këtu. E të keqen ne. Po pra po. Ahmedet, kush ka ardhur finale? 1 minutë akoma. Donaldi për mua vetëm se sefikohet, më quan të paaft, por unë po bëja maksimumin atë sa që po vija dhe duart e mia në rrezik. Filo me prapti! Pa, filova! Qështë e erdo në kushin, qështë! Vazhdo, qështë! Hajde vazhdo e dhe, Donald! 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 Su t'i bëhe aji? Vazhdo! T'i bëhe aji? T'i bëhe aji? Qoftë të perimeve po i bëhe? Polina, po nuk e rrëtë rrëtë, t'i bëhe aji? E, par hudra, po nuk t'i bëhe aji? Qoftë t'i bëhe aji? Qoftë t'i bëhe aji? Donald, e jam e këmë tokë, e jam e këmë tokë sepse do dhe unë bëshgarën. Ji Donaldi që kështë qenë që në fillim, sepse vetëm ashtu do t'ja dalë shmbanë. Ari këtu, ari këtu! Ari këtu! Ari këtu! Që s'ky reagimo? Nuk tur për nuk e! Po jepi urdhë ati u mos për tasi! Por e ti urdhë ati me na mua! Po e pra po thuj ati u! Ati t'ja i lëfin mo! Urdhë ati isha tu! Po bo! Të thash që këtu! Po filluar të pendoj si që ishte dikur! Ore, ti okay. Apresionin e ati ti ore. Ore, lere ore, ke mua këtu. Ke mua këtu dhe me nga mua. Më falë vetë mua. Ore, që ke që të pota i ore, la? Ore, të thoni ati u mos më falë vetë mua. Ore, zotin, ti t'i gjonë mua këtu. Po pra ty, po njepi urdhë atjerë me që mos më bëjë. Unë di që sot ka marrë në dimë satë që të më ndihmojnë, një që të më apin gropën. Pes! Frigon 4? 4! Një që prigon, ma. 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 Iqe, Migli. Ta he. Iqe, iqe, putë në frigorifer që të këtojnë. Një. Aqe për një salë. Po, po, po. Janë bo. Po. Stop. Dhe hapet restoranti dhe dhim porosit e para nga të ftuarit që janë restorant. Thank you.
Ju uroj sukseset të dyve. Faleminderit. Donaldo. Dhe Erkiada. Po, shef, faleminderit. Fitoft më i miri dhe pjatat me shumë detaje dhe me shumë kujdes kur të më jepni mua. Po, shef. Patjetër. Fitoft më i miri, mos mungoj asnjë gjë nga ato që janë shkruar në menu. Shikoj të dy të tensionuar, normal që janë emocionet e finales dhe presioni që kanë aty dhe do të kenë gjithçka në kontroll sepse nuk është e lehtë sikur të trajtosh një pjatë dhe sikur të trajtosh një menu të tërë mbet dhe do të trajtosh edhe skuadrën ti. Dhe them se Erkiada mund t'i arrije. Shpresoj, unë jam gjithmonë jam nisur me friksionimin që këtë vit ta fitoj një femër, Hell's Kitchen, dhe unë t'i faj për të, normal. I kuptoj shumë mirë që të dy, si Erkiada si Donaldin, e kuptoj që është situatë shumë e vështirë në fakt, unë shoh situatën tani nga jashtë dhe kanë kapur dhe mua emocione, imagjinoj si do të ndihen ata të dy aty brenda, por një shumë uroj të fitoj më i miri, dhe shpresoj të nxjerrë diçka në dritë sepse deri tani po shoh që me të vërtet janë pak se di, nuk e di se si do dalin, nuk e kam ide fare. E shoh që kanë shumë presion dhe tension aty brenda. Normal sepse diskutohet çmimi i parë. Kur unë kërkoj të dy do ka përfunduar çdo gjë. Po. Gjata e tretë. Salmoni do i kam gati, do ta përfundoj dhe atë. Ambërtira është testuar. Po. Po. Salca të gjitha janë gati. Po. Suksese. Faleminderit. Shumë e fokusuar tek puna që bën, precize, shpejt, shumë i kënaqur. Ne kam pas kur dyshimin që gratë të dhe në përja të dhe. Shumë i lumtur. Shumë i kënaqur. 4 menu Erkiada. 4 menu Donaldi. Po shef. Po shef. Fillojmë me supat. Të gjithë spektakli, si mund ta thuash, gjithë performanca, do thoja që ka shpirt gare, ka shumë energji, ka të gjitha karakteristikat e një loje konkurruese, një gare konkurruese. Tëri, Donald, për çfarë që se mund bëjë gjithë, a ishë njëri u imë dhe mua më përqem, sigurisht. Është i kthjellët, është ambicios në kuptimin më të mirë të fjalës, do të harri aty ku do ai, por duhet të theksoj një gjë që kultura apo qytetaria familjare e ka mësuar Donaldon që vetë humbas edhe të fitoj. Një gjë tani ka ecur mirë fare, kështu që ka merituar gjë këtu, e uroj të dalë mirë sonde. E uroj suksese. Salmoni është bërë krokant kjo hoqe? Është po, lëkura është, lëkura. Dhe përse duhet a kthehesh nga kjo anë? Nga kush? Nga në lëkurët se të marri të bëndë rotante dhe patata. Atje. Atje përse po e vendosë. Lënjë të polëshojmë, polëshojmë poshtë. Krokantja ku e kështë tonë pasaj? Donald! O Donald, po. Shive pati dhe pak. Shive pati dhe ludëm. Ok, ajte. Po të bëj pyetjen. Po e bëm krokante lëkurën apo jo? Po se. E ke vendosur aty. Lëku që polëshon salmoni, ku po shkon? Në letër. Në letër. Po humbet krokantën, apo jo? Po. Nuk e kënë kontrol. Arsyeja përse salmoni nuk e mori në anë e lëkurës, si nuk u bërë krokantë, e ishte sepse tigari nuk ishte në zeu sa duhej, sepse ishte moment i parë, daj dhe i hoqa, e lartë tigari në zemir, dhe pasa ishtova për sëri. Në qovë se erde, për te isa erde, pikatë tu nuk duhet ishin. Para. Pikatë tu nuk duhet ishte. Pjata e papastruar këtu nuk duhet ishte. Ej, kujdes kur vendoset, dëgjoj mua. Nëse bien këto pikat këtu hiqe se për këtë po flet çepi. Kristini që ishte vendosur mbi pjatë, ishte vendosur në supë kishera. Normal që ato bien sepse ato janë të pjekura, të ngjitura, por në moment ato mund të shkputet në njëra. Shefi më troshi vëmendje, por është një gjë që ndodh dhe nuk ke çfarë të bësh. Hari këtu, lëre pjatën. Liter. Ta bjeri që poshtë, kate bravo, shumë. Këtu e ketë papastruar e para punës. Domatja këtu, kjo, qëfar do këtu? Kush është? Njësoj, mo. Njësoj të gjitha. Spjegova se je ti në rrezik. Nuk janë ata. Qoj drejt. Nuk mund të dështoj një supë për atë arsye.
Ku i keni qu Krostinit? Le rastën aqen këtu. Krostinit. Ku i keni qu Krostinit, më ç'kisha preu këtu këta djerë. Ishte italian me Krostinin. Jo, çau. Jo, jo. Jo, jo. Ku janë ne burr? Krostini erdhi lavaman. Ku ke? Ja ku i keni? Kur po laja un ja ku ke. Haj. Nuk kam më të nal. Ku çaponi burrëdhëu? Se kush i kishte hedhur lavaman, i kisha përgatitur, i kisha bërë gatish. Gjitha të njëta, të prera barazim, e odhen në lavaman. Allah dhjë qoftë. Qfarë po ndodhë teja? Dhe, shef, ndodhë që mori njëri ka e Krostinit në lavaman. Dhe, ju duka të tepër, pa. Nuk më intereson mua kjo që. Do t'i qëj. Më intereson se qfarë po ndodhë këtu me fituet, si këtu brënda ose humë. Se që ka për grupi e si tjetër. Po, shef. Qa po ndodhë, qa po ndodhë. Na u zhdu Krostinin, duke mos e marrë vesh, të gjithë është një një, po kush erdi, kush dreqinerë, vetëm po erdi na i ka edhe shefi, po shefi si pëngë dhe sotë. Vjata e dytë kavones, Donaldo! Po! Përse? Po po të tjeri, mo shef, po të tjeri. Vashto, kavones nuk te, grupi jonë kavones, ande jemi shumë për para. Skuadra e Donaldit e shumë qesharake dhe është një skuadrë të shtake. Qofte t'i keni testuar, qofte janë t'je kura mirë apo jo? Ergjata, hajë prapoj para se t'i ve. Prit, kjo nuk është në regull, ka t'jetë shumë vaj. E po mirë! Janë të pje kura brënda apo jo? Po. Po. Për unë e provova njërën. Hajde. Qfar? I ketë pa pje kura brënda. Duan kur. Duan kur se i ketë pa pje kura. Nuk mund dali t'i shkaj pa pje kur. Fute. Dhe toni qatë pjekura. Nuk undjeva mirë, kur shefi më qortoj për qoftet, më tha se janë të pak pjekura, nuk ka rritur pjekja e duhur, dhe kanë pak më shumë krim. Gabime që i keni bërë gjatë një sezonit, nuk mund të vazhdojnë Donaldo të bëhet. Marinimi i krudos, po? Me mënyrën e gabuar, po? Nuk mund të bëhet tani. Në këtë moment, ai marinimi gabuar nuk mund të bëhet. Ndërkohë që vazhdoni tani përsërit bëni të njëjtat gjëra. Shefi më dha një lloj ndihme dhe më tha që ti marinoj karkalecat direkt pa i vendosur në pjatë dhe ja dëgjova këshillin sepse më pëlqeu si ide. Donaldo, pjatat janë pis. Janë me thrime, janë të papastruara dhe po mi sjellin këtu brenda. Përgjësia nga grupi jot është zero. Hajde pini. E ke pis? E ke me thrime? Leo. E ke me pika? Leo. Përgjësia nga grupi jot është zero. Sa për tjeni? E ke pis, e ke me thrime, e ke me çfarë ke? Çdo pjatë duhet të kontrollohet nga mua dhe në momentin që i ndriti e mori dhe nxori pjatën vetë me mundjen e ti ishte një gabim. Për moment, dyja kufet prezentimi është një shkëllqyër i pjatave. Ka gjyra, ka teknika, ka detaje. Rukola nuk është pastruar, nuk është cekuar, nuk është larë. Kush është? Është e larë? Është e larë. Po shef, e kanë kaluar në ujë, shef. Kur ka kaluar në ujë? Kjo është qeska këtu. E ke qesë? E ke qesë? Ku e te ujë ti? Po shef, në moment që vendosë se të pjatë pastruar. Po shef, në moment që vendosë se të pjatë pastruar, në qef nuk meret që, iqet, meret e bishti. Iqet bishti këtu dhe meret vetë në zemra. Në meret e pa, meret e pa, nuk meret ashtu. Ke vendosur ujë. Është e qelë kur ajo rrugë. Po, Donald, po. Dhe po e merë nga kjeska dhe po e vendosë të pjatë. Konkurent një otë. Hajde ku, hajde ku, hajde ku. Rrugula, ne e shikojmë para se da vendosim të pjatë. Kështu që shefi u kap kodë, por gjithë se si jam shumë inderuar dhe t'ja këtheva. Po, shef, jam pastruar rrugula, do shef. Ore, e ke la rrugullë po të pëmpjotjen apo jo? Po, apo jo? Po, shef. Me ujë, me ujë, me ujë. Po, apo jo? Jo, jo. Ua ke dhënë të ftuarve, njerëzve të tu dhe të erdhjadës të palarë. Po janë të pastruar, të palarë, shef, janë të pastruar, o shef. Të palarë dhe të kalmur dhe të qetur. Janë të pastruar, o shef. Masil tumore, masil tumore, masil tumore, masil tumore, masil tumore, masil tumore, masil tumore. Hajde, hajde. Kjo rukola ty tu, të duket e lartë, e pastruar. O shef, e më t'i gjo pak, o shef. Fyll e gojnë, e më t'i gjo pak, o shef. E ke të qerku, qa adi si tonë? O shef, nuk e marri në kështu rukëllën, e shikoj, e shikoj në pjatë. Êshtë larë, nuk e marri në kështu pjatë tonë. Êshtë larë,
Është lart. Nuk ka mundësi të pjesë. Është lart, votë pyetje. Votë pyetje është lart apo jo? Co, që co. E ke tjerku. Është lart. Ajo ke të drejtë. Ke të drejtë. Faleminderit shumë. Të doja të ke të drejtë. Faleminderit. Nuk ndihem fare keq që bëra debat me shefin për arsye sepse normale i do mbroja pjatën time. Mos bini presion Asjani. Zbyti njerëzit e tu, mos atë knaqur që janë nga pjatat e mia. Si mund t'i nxjerrë ti pjatat për rrugë? Hajde, hajde, hajde. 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 Hajde, vazhdoj me gjata. Oj, ti pushon se ti e ke besuar tani sa më. I them Donaldi që deri këtu ka ardhur me fuqitë mia sepse më ka pyetur për çfarë lloj salse dhe ai nuk di asgjë që është shumë i pa. Kujdes ka strave, ka fizikë pa hoqë se s'është as ka strave. Ashtu është apo më larg. Ah, më ne ka strave ti. Po po. Gjele duke të rastuar e njega gota, njega cuna, njega gota, dhe një pram nga cuna. Gota si punë, gjithë si punë të plaj, nuk për rjepa. Po si është ka plaj? Gjua për vërtin, punë për plaj. Unë isha duke shruar një punë dhe rësmi unë më tha, e gjithë si që mba në të gastravesin të rezdo, hapi pak si zemra babur sëpse është punë. Punë për plaj, punë për plaj, për rjepa. Ore, për se hedha të dridhe dora, mo, të dridhe. Duhet ta hedhës me siguri, more. Duhet ta hedhës me siguri. Me siguri. Në pjatë duhet të pikturosh. Po. Duhet të pikturosh. Shpe që përdo ka tjetë shpe. E kuptona po jo. Duhet të pikturosh. More dhe, ti jesh një Picasso. Kjo është. Ajo është. Jepe, hajte. Pjata e tretë dhe pjata që ka mu personalisht, do shkëllqej. E kja dajri këtu. Po. Ka erba, e keni edhur erba. Kush me përfundon pjatën? Erba. Kush me përfundon pjatën? Megli e qoja. Në. Kush me përfundon pjatën? Megli e mori përsi. Megli e mori një ora dhe pjeta. Po sepse përgjësia është e mja dhe mimja dhe mra. Kush me përfundon për me pjetjen? Megli. Megli. Përse kam jari këtu sipër dhe tre pika këtu. Këtu ka 2 pika dhe këtu nuk ka. Jo, këtu ka shërt, jashtë këtu. Nuk më intereson ka rënë dhe nuk duket. Ta rregulloj tani. Tu si përse ka? Po rregulloj tani. Po ndiem në vështirësi me pjatën kryesore me salmonin. Jam në pritje të ëmbëlsirave të para. Partoje. Ëmbëlsirat e para po pres. Po shef. Jam kaq i qetë sepse ky episod është një finale dhe në finale qetësia është ajo që duhet mbi zotroj që pjata të arrijë perfeksionin në fund. Së stela që vëllatë. Leo! Që t'i përë? Aja se gjithë me i kemë fix, pa mos e brit me. Sa i tot çfarë dha? Po ti ka për kemë të bardh. Ardhezi. Ne patëm një problem me çokoladën e bardh. Forma që donim t'i jepnim nuk na doli dhe e provuam të bënim me çokoladë zezë. Po njoftova. Ja njoftuar me çokoladë të bardh. Të njoftova se madje. Atëri jetë shtim. Apo jo. Po ju ose sa voli ti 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 Hare këtu! Po! Cheesecake! Krem pjeshke, çokoladë e bardh, pistakjo mente! Po! Nuk do mjaft çokoladë e bardh! Do mjaft çokoladë e zezë! Po të pyet, sa mund ta bëj? Që të dalim me bukur! Po të bëj pyetje dhe unë, po të bëj pyetje! Do mjaft çokoladë e zezë! Po! Çokoladë e zezë! Po! Dështove me këtë gjatë! Okej! Po pse? Jo se të bardh, o të shtim, njëra nga dyja. Kisha një ide ndryshe me çokoladën e bardh, por çokolada e bardh është shumë delikate. Dhe i tha shefit që a mund t'a bëj me çokoladën e zezë, sepse më pëlqente më shumë në sy. Dhe shefi më tha jo, qofse nuk e nxjerr me të bardh, je i dështuar. Do ta nxjerrim ato, ta nxjerrim me çokoladë sot. Çe, ore e ti un nuk e. Çfarë pjatë? Çfarë pjatë? Ku pjatë? Çfarë pjatë? Çfarë pjatë? Pjatë thellë, pjatë këto. Pjatë thellë, ok, ai se nuk ka çfarë pjatë thellë, nuk ka çfarë pjatë thellë, ta nxjerrim nuk shu. Merr më këtë. Hajde këtu odnish. Hajde këtu, nuk ka shumë. Hajde këtu. Të skuadrë Donaldit shikoj vetëm lafe, lafe, lafe. Më duket se Donaldi nuk di çfarë të japi dhe vetëm po flet. Ta jo të dali si me shtresa. Kafe?
kafe e pa... Okej, okay, hidi këtë. Pak, shumë pakën, si nësore që të duke që ka krem se ju shumë. Në logarita për t'i bush brand. Në do pa për t'e kohë. Migli! Okej. Okay. Ma e pëta përvoj pak. Jam të pishura. Kush? E mojë të shikurohu. Të i kam të marim marë. Po, hidi atë. Do të pari mirë në i vetë. Njëmi, njëmi, njëmi këto, njëmi këto të treja. Këto të pjata, kërëta. Uzor, a shefi? Prap të mua vjen ikën, vjen ikën. Jam shumë regull, pa i atje prap, po qa do, more, nuk u lodhe me mua. Pse shuka ju ishëm? Nuk u përdojrë që latinu, me ndua se të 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 forma e qokolatës. Me ndua për të këtu, me ndua për të këtu. Dhe këtu ato qënë dhe shumë. Nuk i kemi jetë gelatin që e kemi bërtjesh me Philadelphia Pana. Për më... Për i parti që s'ke i ku të ujqëm. O shef, tu do dire shumë bukur, prandaj tash më leta në tirë këtu. Unë nuk mund të le u të në tirë shatë, ty duhet kupton. Që është shumë e rëndishme se qëfar për ke dhe në ti. Po, ashtu do të... Ti si shef mua. Dhe kam të shkrujtur aty në menu. Ti si shef mua. Që më ke thënë. Cheesecake me çokoladë të bardhë. Po. E kupton? Po me të bardhë do dalim. Ishte me të bardhë do dalim, me të bardhë do dalim. Ishte nuk mund të dëshoj. Me të bardhë do dalim. Prandaj të thash me çokoladë se nuk më thot as edhe gjë kjo do dal. Nuk më thot as edhe gjë. Gjë është. Dhe cheesecake ka këtu ujshëm, unë jetën time nuk e kam parë asnjëherë. Cheesecake-u nuk ishte i ujshëm për arsye sepse ne e nxorëm vet ashtu. Sepse ne do ta bënim një prezantim ndryshe. Do thash do e bëj, do thash po çoj çokoladë bardhë. Doli. Si ota si nuk doli? Doli. Nuk është ky momenti që do thash nuk doli. Do thash kam gjë çfarë që kam thënë që ku nuk doli. Nuk është ky momenti. Okej, okay, mfal mua. Vazdojmë tiki në vërsirat e para nga Arkjada. A shkoj. Ta që bëni, keni gjetë sa më. Hajde të parofë, parofë. Lak lak lak. Jemi një grup pak i mirë edhe Arkjada e shatjen çdo moment për ne. Don't Merë dhe mërqirat nga dyja grupet dhe u mbyll kuzhina. Kjo natë për mua ishte nata ime, të them, sepse bëra të pamundurën, bëra menun të time, kisha familjarët e mi gjënë të çmuar që kam, i këna që ata, që ndihem shumë krenar për veten tim. Jam shumë e lumtur që përzgjodha personat e duhur për finalen time më të rëndësishme të Hell's Kitchen. Jam shumë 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 e lumtur dhe i falenderoj dhe i përshëndes. Ndërgjë të mirë. Jam shumë e lumtur që bashkëpunova me ju. Jam shumë e lumtur që bashkëpunova me ju. Jam shumë e lumtur që pata shansin të zgjidhja në grup. Jam shumë e lumtur që bashkëpunimi shkoi shumë mirë. Gjithë merita, ndoshta ajo që unë mund të marrë nesër pas nesër nga kjo sfit, është falë jush, dhe jam shumë krenare për ju. Dhe sepse je aftë, ju dua shumë të gjithë dhe. Je dhe aftë. Për mua ishte një sfit shumë e vështirë. Shumë, edhe për ne po ja dojë. Ishte shumë stres. Edhe për ne. Ma falni nëse ju kam bërtitur. Jo, ne pranojmë. Asi shefa për nasim. Bravo, juve. Ajde nesër të lagim me shampanjë. Munda do me thënë bërëm të pamundur në tonë, bërëm të pamundur në tonë. Me misë me shpirë që falemi të rrje rëndësishme është gjdo pjatë doli. Doli, doli, dolen të tëra, dolen dhe nga shefi ju pëlqyën në gjyra në të gjitha. Gjitha gjerat i nëzorën maksimum.
Kjo ishte perfekt. Edhe gabimi që ndodhi me çokoladën u rregulluan 100 sekondos dhe me kremën e cheesecake-ut, bravo të qof. Gjithsa u rregulluan, pjatat kanë dalë flas. Pjatat e tua sot kanë dalë flas. Nga e para që nga supa deri tek ëmbëlsira. Kjo për mua ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme kjo që ndodhi me Helsin. Kam bërë 3 vite shkollë, ato 3 vite unë kam hequr vizën me këtë 3 mujor që ne kemi qenë këtu. A do të kemi sot mundësinë të shohim një grua për herë të parë të fitoj Hell's Kitchen Albania? Apo do të jetë 21 vjeçari nga Saranta, një kuzhinier pasionant, këmbgulës dhe kërkues? Dhe tani ka ardhur momenti që shikojmë se kush do të jetë fituesi i Hell's Kitchen Albania 3. Jeni gati? Erkjada! Erkjada ishte pa dyshim surpriza e këti sezonit, pasi një grua përfundimisht e mori çmimin e madh të Hell's Kitchen Albania 3. Ajo që më pëlqeu mua tek Erkjada gjatë gjithë sezonit ishte shija e saj dhe pasioni që ajo ka për gatimin. Për sa i përket darkës, të gjitha pjatat e saj ishin të menduara shumë mirë, të studiuara shumë mirë, me shije, me teknika dhe me detaje. Ngjyrat e saj nuk mungonin pjata, sukses edhe një herë ishte një çmim më se i merituar nga ajo. Që ndodhi sot është realizimi i një ëndre të madhe që unë kisha, sepse në fillim kur hyra isha mes dy zjarreve, ose do hiqja dorë përfundimisht nga kuzhina, ose do vazhdoja dhe do vazhdoja krenare me këtë punë. Suksese! Faleminderit shef. Faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit. Kjo punë meriton hyrë. Sot kam marrë trofeun e Hell's Kitchen, dhe do m'japi forcë sa herë ta shoh, do m'japi forcë që unë t'jem akoma dhe më e mirë, akoma dhe më e zonja në këtë fushë. Donalda, shko me ne! Më thonë! Që të dy jeni fitues, por njeri duhet të mbate kupën. Ka problem, shes nuk ka problem. Falendej shumë që ishi që të dy këtu. Falendej shumë, nga zemra. Hell's Kitchen më shërbeu shumë, është një shkollë e dytë që mora. Nuk, për mua nuk ka të bëj fare që nuk dola i pari dhe nuk mora kupën. Në veten time ndihem fitus, ishim dy të parët. Ishte normale që njëri do ta fitonte jo të dy dhe ishte një përballje e cila shikonte me detajet më të vogla. Kështu që për mendimin tim jemi të dy fitus. Erkjada, dy fjalë çfarë ke për të thënë? Jam shumë e lumtur që jam në Hell's Kitchen 3. Treshi është numri me fat. Ashtu, ha? Po, dhe kjo është fitore. Je e para grua që fiton Hell's Kitchen Albania 3. Në Shqipëri! Ja dola! Bravo! Ka sandu me shampanjë. Ka qenë një sezon i gjatë dhe tepër i suksesshëm. I realizuar në një kohë të vështirë si që kjo e pandemisë. Unë jam Renato Mekolli dhe ju them se... asgjë nuk ka përfunduar.